Mirëmëngjes të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në Wake Upin e kësaj të hëne. Mirëmëngjes të gjithëve, ja tek nisim një javë të re, sot është e hënë, kështu që ju urojmë të gjithëve një javë të mbar, duke uruar që t'ja keni kaluar sa më mirë të fundjavën. Po, keni patur mundësi të shlodheni, ashtu sikurse kemi bërë edhe ne për të nisur një javë të re që premton shumë. Premton. Sidomos në Wake Up 17 premton edhe më shumë. Nuk kemi në fushat, ama premtimi është muzikë e mirë, kohë e mirë, 3 orë që do të rrëshkasin si vaj në përpjekje për të bërë ditën tuaj më të bukur, më informative edhe më të lehtë për të zgjuar, meqense kemi vënë re që sa më shumë ditë të kalojnë, po zgjohemi me natë. Edhe duket sikur nuk kemi edhe energji. Çfarë po ndodh ndryshe? Nuk është ndryshuar ora apo ja? Po, edhe u la që ora do ndryshohet me dëshirë. Me dëshirë. Mund ta ndryshojmë ne? Mund ta ndryshoj unë ti se ndryshon. E kuptoj, pra po. Ne shihemi një orë më vonë. Dakor, po të paktën të zgjohemi me ditë, jo me natë. Po. Se po bëhet pak e frikshme, me thënë të drejtën, në prag edhe të Halloweenit. Gjithsesi miq, duke shpresuar që keni bërë gjumë të mirë, ne shkojmë tani tek kolega jone me to Adiola Bani, si çdo mëngjes. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si u zgjove ti me natë apo me ditë? Me natë. Me natë. Patjetër. Por nuk këndon gjeli. As gjeli nuk këndon në mëngjes. Po ne që kemi shkuar në metropol, Pa. nuk ka gjela afër nesh. Megjithatë e kuqja të shkoka shumë Adiola. Faleminderit. Gati për dëgjuar detajet për sot. Në fakt, Moti sot do të paraqitet kryesisht i kthjellët, thuajse në gjithë territorin shqiptar, përjashtuar zonat jugore dhe zonat verilindore të territorit, ku her pas here do të ketë edhe kalime vranësirash të lehta. Po ashtu, edhe dita e martë do të paraqitet kryesisht me motë të kthjellët në të gjithë territorin, por në zonat malore gjatë orëve të pasdites do të kemi her pas here kalime vranësirash, por që sërish do të mbeten pa reshje shiu. Moti kryesisht gjatë gjithë kësaj jave do të vijojë të mbetet i kthjellët. Po. Ndërsa për sa i përket temperaturave të ajrit, sot mbeten të pandryshuara, ku vlera minimale ka shënuar 6.8 gradë Celsius në qytetin e Korçës dhe të Ersekës, ndërsa maksimumi pritet jo më shumë se 27-28 gradë Celsius ditën e sotme. Edhe dita e martë do sjellë një rritje të lehtë kryesisht gjatë vlerave të mesditës, duke bërë që maksimumi ditën e nesërme të ngjitet në 29 gradë Celsius. Për sa i përket territorit të Kosovës, sot paraqitet me motë të kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, vetëm gjatë orëve të pasdites pritet që të kemi kalime vranësirash në zonat jugore. Dita e martë në Kosovë do të dominohet kryesisht nga moti i kthjellët dhe gjatë orëve të vona të mbrëmjes parashikohet të kemi kalime vranësirash, por këtë herë në veri të territorit të Kosovës. Për sa i përket temperaturave, sot edhe nesër në Kosovë nuk parashikohet të kenë ndryshime nga fundjava, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale sot edhe nesër në Kosovë të luhaten nga 8 gradë Celsius mëngjeset deri në 26 gradë Celsius maksimumi. Mirë, me sa duket vazhdon vera edhe në tetor, në mos vera kohë e mirë, edhe të përpiqem ta shijojmë pa i hyrë diskutimit për ngrohen globale, se Kërçiku dalë. Mjafton ta shijojmë. Adiola, të përshëndesim shumë. Gjojmë nesër, ditë të mbarë. Adiola, javë të mbarë. Walk, Crepes janë të parët në program, mirë se vini në programin Wake Up. Rikthehemi në program miq, është momenti për të parë tani bashkë titujt kryesor dhe informacionet që qarkullojnë nëpër portalet kryesore nga vendi, meqense është e hënë, marrim këtë dozën e informacioneve që na duhet për të qenë në korrent edhe të përditësuar me çfarë ka ndodhur. Për shembull, nëse klikoni tek topvizchannel.tv aty ku ju informoheni, ju e dini në mënyrë të shpejtë dhe të sigurt, aksidentohet Albin Kurti, makina e tij përplaset me atë të policisë. Lexoni lajmin e parë shoqëruar nga Tetri, që është sportiv, Calderoni trondit Milanin, Lecce fiton një pikë të madhe në San Siro. Njerëzimi gati për shpikjen më të fundit, telefoni banane. Njihuni me kryemafiozin diabolik që mbyti një grua shtatzënde dhe vrau mbi 50 njerëz. Nga ana tjetër, çfarë ndodh me trupin kur i mungon magnezi? Aktoria e famshme Jennifer Lawrence i jep fund beqarisë tek seksioni i lajmeve roz. Ndërkohë, a do të ketë një takim mes Albin Kurtit dhe Edi Ramës? Deklarata e CDU-CSU-s bardhi Shqipëria s'mund mbetet peng i qeverisë së dështuar të Edi Ramës. Aksident tek Shkëmbikavajës humbi jetën këmbësori,
dhe përplasi për vdekje 64 vjeçarin dhe u largua nga vendi i ngjarjes. Policia ndalon drejtuesin e mjetit. Një pjesë e mirë e lajmeve të këtij mëngjesi janë të kronikës së zezë për fat keq, edhe ka patur disa aksidente në vend. Ndërkohë që ne shkojmë te gazeta Shqip Online për të lexuar, këta janë piratët e Shqipërisë. Portokalli tallet keq me politikanët shqiptar. Pedagogja cënoi privatësinë, kolegët i përvishën në Facebook. Mbyti një grua shtatzën dhe vrau mbi 50 njerëz, ky është krye mafiozi diabolik. Një tjetër lajm i keq u përpinga flakët në aksident, i jepet lamtumire e fundit vllait Blerina Gjylametit. Çfarë janë kutitë e zeza të avionit dhe pse është e vështirë të gjenden një muaj pas aksidentit? Zbardhet skeda e policisë të burgjeve jap se është larguar nga eskorta e presidentit të Republikës. Keni foto në brendësi, sikur se lexoni më tej te gazeta Shqip Online. Nesër policia do të rrethojë teatrin kombëtar mbrin Edlira. Si artistët e rilindjes sollën erotikën tek masat. Aksidentuar Albin Kurti përplaset me policinë shqiptare, reagon vetvendosja. Heroin për mëngjes dhe avion si taksi, pamjet pa publikuara më parë të Rolling Stones. Berati si mbrojtje e brejnë, muzeu me dokumente që u ngrit me parat e pensionit të Simon Vrushos. Merr flak në eci automjeti, shpëton për mrekulli drejtuesi i tij. Te gazeta Shqip Online, në 4 orë 3 vrarë në rrugë, i fundit në Tiranë. Kalim te gazeta shqiptare tani, edhe lajmi i parë është ky: më thërmove zemrën në postimi prekës i Blerina Gjylametit pas humbjes së vllait në aksidentin fatal. Djali George Sorosit si Berisha dikur, albanofobia e Europës po e mban Shqipërinë larg BE-s. Fjalimi viral në seancë, lexoni si vina plot që Majlinda Alilaj ka dorëzuar në Parlamentin e Shqipërisë. Zoran Zaev deklaroi zgjedhjet parakoshme, reagon Gruevski, po e prezanton veten si shpëtimtar. Video dhe foto aksidenti në tunelin e Elbasanit, viktima vllai i deputetit të Partisë Socialiste. Çfarë ndodhte 20 vite më parë, në 20 tetor 99, atentati tek Arbëria, po ta vrisja 1 milion drammi. Goxha makabër, lajmet e këtij mëngjesi, për fat keq, megjithatë jemi duke parë titujt kryesor në për portalet në vend. Nëse klikoni tek shegulli.com.al, në këtë të hënë lexoni si titull kryesor: Partia Zgjidhja duhet pakti kombëtar për të përmbushur kushtet e Bashkimit Evropian. Negociatat Saliani, popujt nuk kanë faj, përgjegjëse është qeveria. Aksidentuar eskorta e Albin Kurtit, ekskorta. Po mendoni të aplikoni për lotarinë, ambasada amerikane publikon videon. Kompanitë blejnë valutë, euroja nuk ndal rritjen. Rishikohet ligji, 94.000 objektet pa legalizueshme nuk shemben. Zgjedhjet parakoshme në Maqedoninë e Veriut, reagoni kryeministri Nikola Gruevski. Mjedisi në botë, pastrim në plazhet prekur nga derdhja e naftës. Flasim për Brazilin në këtë artikull. Ndërkohë te gazeta Tema, shkojmë tani pa humbur kohë edhe lexojmë lajmin e parë: Albin Kurti, ja kur do të kem një takim me Edi Ramën. Humbi të vllai në aksident tragjik, deputetja Blerina Gjylameti më thërmove zemrën në 1000 pjesë, a nuk ishte marrë zoti mjaftueshëm. Pasojat politike dhe gjeopolitike të bllokimit të negociatave me Bashkimin Evropian janë lëvizjet e para që po trundisin në Ballkanin dhe Shqipërinë. Integrimi i CDU-CSU, rruga për Shqipërinë në BE mbetet e hapur, vazhdojnë reformat. Franca nuk mund të bllokojë negociatat për herë të dytë. Kalojmë tek Meta do të shkarkohet, shkeli kushtetutën në favor të politikës ruso-serbe për destabilizimin e Shqipërisë. Deklarata vjen nga avokat Spartak Ngjela. Fotot velia i stadiumi i ri, një tjetër bizhu që i shtohet Tiranës. Nga shpulla franceze humbën 4 milion shqiptar dhe fituan 4 zuzar që tani s'ka çfarë u bën kush, e do i kemi mbi kuriz edhe një 20 vjet, është artikulli i radhës te gazeta Tema Online. Ferri Al-Hol, aty ku strehohet Alvini dhe fëmijët e tjerë shqiptar në Siri. Materiali i fundit që shohim bashkë në këtë të hënë nga Tema.
Ngjarja tragjike, trupin e vllait tim ndue kasnecit dhe 2 shokëve të tij ndue noshit e atij tjetrit. Nga Komani mbajtën 3 ditë para degës sa u dolën krimbat. Ndërkohë, koha.com në këtë fillim jave shkruan si lajm të parë, kryeministri Maqedonas Zaev vendos zgjedhjet parakoshme më 12 prill. Albin Kurti mbri në Tiranë, qindra e qindra njerëz e presin tek Millennium. Presidenti Meta niset për vizitë zyrtare në Tokyo për kurorëzimin e perandorit të ri të Japonisë Naruhito. Asnjë politikani nuk jam ban të ndryshojë kursin drejt lindjes. Flet Klajda Gjosha, Rama mashtroi duhet pakt kombëtar për të ardhmen europiane. Presidenti francez Macron shpëtoi Ramën, ndërsa rilindja e masakron. Flet Luan Rama, presidenti Macron armiku i jashtëm i Edi Ramës. Agon Marka, opozit dilni dhe rrëzoni kryeministrin me forcë, ai nuk ikën vet. Arta Dade, Rama ka dështuar totalisht, nuk duhet ta drejtoj më Shqipërinë. Ky është lajmi i parë. Sërish tek lapsi.al ndërkohë, shkojmë për të lexuar pse u tha jo për Shqipërinë, deklarata video e Macronit që e nxjerr zbuluar Ramën. Dështimin e negociata kërkoi të fajtori Rama apo Macroni. Çfarë ndodhi në 2 ditë? Piruetat e Zaevit nga dorëheqja tek shpallja e zgjedhjeve të parakoshme, mungon një tek dorëheqja. Lubonja, gishti i Boshardit si simboli i rreshtimit ambasadorëve. Video regjistrimi orgjia seksuale që solli humbin e partisë së Orbanit në zgjedhje. Votohet ligji nga ana tjetër që e bën Ramën pronar të gjitha trojeve në Bregdet. Kronologjia 60 mashtrimit e Ramës për negociatat. Macron i mbyll derën Shqipërisë, me ju i bëm gjërat mbrapsht. Intervista e nobelistit kontrovers nuk kam bërë faq, shkova në varrimin e Miloševićit. Tek lapsi.al ishin titujt që sapo pam bashk, ndërkohë që klikojmë tek politiko.al. Edhe lexojmë aty tek seksioni më të fundit. Le të mos hapim me ngjarje trënda, por ndalemi tek Juventusi që do një yll tri, por problemi quhet Cristiano Ronaldo. Edhe kështu hallesh paqim, po ta mendojmë. Caktoi data e zgjedhjeve të parakoshme në Maqedoninë e Veriut. Rama u refuzojeni. PD-ja kërkon largimin e kryeministrit me një video mesazh. Klop gjindoset nga VAR, të gjithë e pam sa ishte faul. Por ka edhe një por. Këmsori humbi jetën tek shkëmbi Kavajës, është një 80 vjeçar me inicialet 3D, i cili është përplasur dhe ka humbur jetën dje në autostradën Kavaj-Durrës, pikërisht në zonën pranë shkëmbit Kavajës. Nuk ka rekord fitoresh, United ndal Liverpoolin dhe ndihmon Pepin. Vazhdojmë përpjekjet për reforma, PD-ja reagon pas qëndrimit të CDU-CSU-s. Mesazh i qartë. Disa ushqime frenojnë rritjen e qelizave kancerogjene në organizëm, njëuni me to, dhe si u dënua Maqedonia për shkak të rilindjes, LSI-ja sulmon Ramën me deklaratën e presidentit Macron. Ky është portali politiko.al. Jemi tek i fundit tani, tek monitor.al, borxhe dhe fshehura, faturat stok të arbitrazhit arrin 108 milion euro. Si do të mblidhen 880 milion euro borxhet kompanive më të mëdha, me një makinë llogaritse si këtu në foto. Kredia rritet, kërkesa e bizneseve për rifinancim, borxhi dhe ristrukturim. Dilemat e rritjes, burimet e pashfrytzuara të ekonomisë. Rritja të orientohet nga inovacioni dhe teknologjia dhe materiali fundit që shohim bashk, tregjet i identifikojnë vetë modelet, reformat strukturore të shpejtohen. Ishin titujt kryesor miq në portalet kryesore nga vendi, jodhem një vështrim bashk për të kuptuar se çfarë rezervonin faqet online të tyre për të kaluar tani tek tregu i këmbimit valuator. Edhe është e hënë, shohim çfarë ka ndodhur me shifrat. Sa i takon valutës, $1 sot këmbet me 111.6 lek. €1 sot këmbet me 124, duke qenë se këtë periudhë ka patur një rritje gjithsesi të lehtë në treg sa i takon monedhës euro. Franga zvicerane me 112.6 dhe paundi britanik me 143. Ndërkohë në raportin euro-dollar, sot $1 miq këmbet
me 0.89 eurocent dhe 1 euro sot këmbet me 1.1 dollar. Ky është kursi i këmbimit valutor. Ju tham gjithçka, dilema nuk keni, por kanë ata. Nelly dhe Kelly Rowland Dilemma. Rikthehemi live në Wake Up, miq të dashur, mirëmëngjes gjithëve ju që sapo keni hapur studion jeni gati të nisni ditën, ndërkohë që ju kujtojmë se sot është data 21 tetor dhe ky është momenti për t'ju sjell ndërmend ngjarjet kryesore të shënuara ndër vite. Ndoshta ju i dini sepse keni qenë mirë në histori edhe përgjithsisht lexoni, ama për ata që mund të kenë humbur datën 21 tetor ndër vite sa i takon ngjarjeve të rëndësishme, ju themi se në vitin 1833 lindi Alfred Nobel, kimist dhe inxhinier suedez i cili shpiku dinamitin dhe themeloi çmimin Nobel në disa fusha. Prandaj ky është një çmim, le të themi, shpërthyes. Ky çmim ishte dëshira e tij, të cilën ai kishte kërkuar në mënyrë eksplicite në testamentin që kishte shkruar në vitin 1895, një vit përpara se të ndronte jetë. Bazat e çmimit prestigjioz u vendosën në testamentin e njeriu i cili gjithë jetën e tij ja kishte dedikuar shkencës, zhvillimit dhe mirëqenies. Për jetësimin e çmimit, Alfred Nobel kishte lënë fonde në vlerë prej afro 265 milion dollarë. Sot, kur ky çmim konsiderohet si më prestigjiozi në botë, mund të duket e çuditshme që ekzistenca e tij të vjen pikpyetje vetëm sepse Nobeli nuk u këshillua me ndonjë jurist në hartimin e testamentit, duke lënë në fakt shumë çështje të hapura. Prandaj, në vitin 1901 do të niste udhën historia që nderuar çmimit Nobel. Alfred Nobel vet ka shpikur jo vetëm dinamitin, por është personi që ka patentuara mbi 355 zbulime dhe inovacione ndryshme shkencore. Suedezi mes tjerash ishte edhe aktivist i palotshëm që tërë jetën u angazhua për paqen dhe mirëqenien e secilit. Dhe ku ta dinte Alfred Nobel në ato vite që në 2019 çmimi që mban emrin e tij do të kontestohej shumë e do të hapte debat pas dhënies përpara disa ditësh. Ndërkohë që më 21 tetor të vitit 1977 u themelua Organizata Evropiane e Patentave. Flasim jo për lejet e qarkullimit, por për shpikjet, le të themi. Shqipëria është antare e Zyrës Evropiane të Patentave që prej vitit 2010, gjatë kësaj periudhe, por edhe më herët, Shqipëria e përfaqësuar në këtë organizatë nga Drejtoria e Përgjithshme e Patentave dhe Markave, ka pasur një bashkëpunim shumë të mirë me EPO-n dhe vendet e tjera anëtare, nëpërmjet mbështetjes për forcimin e kapaciteteve administrative për mbrojtjen e patentave, të shpikjeve dhe për rritjen e ndërgjegjësimit të biznesit, universiteteve dhe publikut në përgjithësi për mbrojtjen e patentave dhe nxitjen e inovacionit. Bazuar në statistikat e Zyrës Evropiane të Patentave, rezulton se janë depozituar në këtë zyrë plot 11 aplikime për patenta nga aplikantë rezident në Shqipëri në 10 vitet e fundit. Shumë mirë, ti kemi edhe ne një 2-3 patenta. Dalemi tani, dëgjojmë pak muzikë, është Margarita, vijnë Elodi dhe Marrakesh. Margarita, Marrakesh, Elodi, na sjellin program tani për të folur dhe për të qendruar, meqense jemi në tetor edhe për gjatë gjithë muajit kemi diskutuar në program, është tetori roz, edhe sot japim një vëmendje të veçantë, sepse përpos faktit që i gjithë muaji është i kushtuar sensibilizimit të popullatës, si femrave ashtu edhe meshkujve, sa i takon grupmoshave ndryshme në parandalimin e tumorit gjirit, ka disa shifra që janë të publikuara nga zyrtarët e shëndetësisë që raportojnë fatkeqësisht një rritje të numrit të njerëzve të prekur nga kanceri i gjirit, por jo të vdekshmërisë, që është lajmi i mirë brenda këtij lajmi jo fort mirë. Por një informacion që tregon se përgjithsisht njerëzit vërtet kanë filluar të reagojnë, të sensibilizohen dhe ta shohin këtë çështje me përparësi për aq kohë sa shpëtojnë jetën e tyre. Sot është 21 tetori, dita kombëtare e depistimit të kancerit të gjirit, që do të thotë se në gjithë vendin kush nuk ka kryer kontrollet përkatëse duhet drejtohet nëpër spitale apo nëpër qendrat shëndetësore për të bërë një eko gjiri, një mamografi apo një ekzaminim klinik. Gjatë 2018, sipas të dhënave të shëndetësisë, janë ekzaminuar rreth 708 raste të reja me tumorin e gjirit. Por cilat janë kontrollet që mund t'i parandalojmë dhe a kryen në kohë ato? Për këto do të shkojmë në një lidhje direkte për të mësuar më shumë. Na pret atje gazetarja Wake Up, Edlira Sulejmani dhe mjeku imazhërist Elton Petoshati. Mirëmëngjes Eda, mirëmëngjes Elton. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Ori Izli.
Atëherë, juve tha që janë 708 raste, por në fakt kjo është një shifër e cila lëviz dhe mund të jetë edhe më e lartë, sepse nisur nga fakti që jo të gjitha femrat vinë të depistohen, pikërisht I kushtuam rëndësi këtij minutazhi për të përcjellë edhe informacionin e nevojshëm se çfarë ndodh në poliklinikën qendrore, që është edhe dhoma ku kryet mamografia. Mamografia është mjaft e rëndësishme, është një nga aparaturat e cila shërben për të kontrolluar, le të themi, gjirin, dhe që shërben edhe si një kontroll apo si një masë parandaluese për t'i ardhur në kohë çdo femre që vuan nga tumori I gjirit, por jo vetëm. Në fakt, unë jam me doktorin imazherist këtu në poliklinikën qendrore, sepse duhet të theksoj që janë pikërisht 3 vende në Tiranë, të cilat kanë aparaturën e mamografisë dhe një nga këto është pikërisht ambulanca qendrore. Atëherë doktor, gjatë gjithë muajit tetor, të cilin I kanë kushtuar një rëndësi depistimit, duam të dim si ka qenë fluksi. Atëherë, muaji tetor për shkak të fuçatave të sensibilizimit shnon një 3 fishim mund të themi të rasteve. Kjo I bashkangjitet atij të shifrës themi të përmuajshme që kemi rreth 100-150 mamografi, këtu pa përmendur dhe ekot. 150 në ditë apo ka qenë gjatë gjithë këtij muaji? Jo, 150 është shifra normale, domethënë, gjatë muajve, gjatë tetorit shënon 3 fishim, 4 fishim, siç jemi në situatën aktuale, domethënë që numri tashmë I ka kaluar numrat e muajve të mëparshëm. Po. Kjo tregon që ka një sensibilizim të femrave, të grave që vinë këtu? Me thënë drejtën, pikërisht ky muaj është, si t'ju them, nga spotet publicitare dhe fushatat, është një impuls për këtë moment. Por sensibilizimi do shifet nëse pacientët vazhdojnë jo me këto ritme, kuptohet, sepse është psikologjike, për të vazhdojnë që gjirin mos e lën pas duar dhe muajt vijim, në prill, në janar, e ke parasysh. Kjo është... Doktor, shpesh gratë vinë në momentet që janë në fazat e para, kur shohin një shenjë, një simptom në organizmin e tyre, apo vinë thjesht edhe për të bërë një kontroll rutinë? Atëherë, këtu është diferencimi. Pra, nëse gjatë tetorit, kjo mund të quhet edhe depistim, sepse për hir të publicitetit që bëhet vinë të kontrollojnë dhe pa pasur simptoma, gjatë muajve tjerë nga miku lagjes me ankesa të ndryshme që tu pastaj futemi ke tema teknik, janë patologjitë inflamatore të gjirit, për shembull, përmend mastitet, të cilat janë dramatike dhe domosdoshmërisht mjaft ndjeshme për pacientin dhe ai inciton për të paraqitur, për të ekzaminuar. Për shembull, gjatë kësaj periudhe kanë ardhur femra të cilat kanë pasur simptoma apo thjesht keni arritur të zbuloni raste për t'i paraprirë në kohë? Pikërisht gjatë tetorit, me thënë drejtën, përqindja ulet e patologjive, megjithëse kjo nuk është një shifër eksakte, kurse në muajt para rendës tash mund të them që mjaft patologji dhe janë kapur dhe janë futur në protokollin e ndjekjes që në stadet e hershme, sepse me thënë drejtën edhe për t'i korrigjuar pak kur përmendët mamografi pikërisht këtë rol ka. Këtë rol ka rolin e profilaksis. E profilaksis për parandalimin e evolimit një tumori I cili më pas do jetë aq I zhurmshëm sa që s'do ketë më nevojë as për eko, as për ekzaminimet më. Për ata që na dëgjojnë edhe shikojnë, kur bëhet një mamografi? Cila është mosha dhe si është procedura? Atëherë, mosha është gjithmonë mbi 40 vjeç për hir të faktorit rrezatimit, po edhe për vetë strukturën e gjirit, densitet më ashtu. Për rastet pastaj simptomatike, fillohet për moshat në 40 vjeç, fillohet me ekografin, e cila, për shembull, në rastin tim, nëse evidentoj një informacion, një masë në eko, për cilën kam nevojë për parametrat të tjerë për ta kataloguar,
kërkoj unë mamografin dhe zbatohet mamografia. Dhe nëse pastaj nisim procedurat e tjera, citologji e tjera. Qartë, është procedure e vështirë, zgjatë, është e dhimbshme. Të pyesim djalin që është pikërisht shërben pranë kësaj aparati. Sigurisht, si procedurë, zgjatë rreth 20 minuta, diçka më pak është, po 20 minuta është koha e përshtatshme. Është pak e dhimbshme për hir të vërtetës, sidomos në moshat që janë nga 40 deri në 50, që janë akoma nuk kanë arritur kohën e menopauzës, por që nuk është për të trembur. Nga eksperienca e femrave thonë që është e përballueshme, do të thënë ka një farë dhimbje, por që e durueshme. Sa zgjatë si minutazh një kontroll? Një kontroll, domethënë sepse përfshin pacientin, regjistrimin, përgatitjen e pacientit, por që si kohë totale është 20 minuta. Pastaj si ekzaminim është shumë i shkurtër, sepse është bërë shumë për rrezatimin që ka një dozë shumë të lartë, por që kjo dozë është ekuivalente me gjysmën e një grafie pulmoni, siç e them një të mushkrive. Doja të pyesja, meqense djali tha që zgjat 20 minuta, duke parë edhe fluksin e qytetarëve në Tiranë të grave, doja të dija, kjo mamografia e përballon dot gjithë fluksin e... Atëherë, se në formumori nuk është aparati, është stafi. Domethënë, aparati kemi, domethënë, laborantët arrin të kryejnë, por problemi vjen pastaj tek interpretimi, që është me thënë drejtën edhe etapa kyçe për është vlera reale. Që stafi pikërisht, sidomos në këtë periudhë, kur kemi një 4 fishim, 5 fishim të rasteve, kjo duhet ketë të pasohet nga një logjistik. Po isli. Sepse përgjithsisht thirrja është bërë për gjithë, edhe gjithë muajin tetor, fushata në fakt duket sikur në qendër ka vetëm gratë edhe vajzat, por në fakt janë edhe meshkujt. Janë edhe meshkujt. A ka meshkuj që vinë dhe bëjnë kontrollet? Po, ke shumë të drejtë. Po meshkujt kanë ardhur për të bërë kontroll? Meshkujt gjatë muajit tetor, jo. Meshkujt Jo, isli, jo. Nuk thjesht meshkuj pacient cilët kanë ndiqen për patologji tjera dhe shikohet dhe evolimi i metastazave, themi, gjithmonë vinë kanë ardhur me dërgesë specifike nga miku onkolog. Po duhet të vinë, a duhet të vinë janë më të tërhequr? A duhet të vinë pyet isli? Meshkujt, sepse patologjitë në rastin e meshkujve nuk janë kaq uzuale si tek femrat. Por kjo nuk do të thotë që ata nuk duhet të kontrollohen, apo jo? Atëherë janë të mirë pritur. Jo, rrofshi. Sa herë në vit duhet të bërë kontrolli? Tjera janë gjithmonë shoqërohen me efekte shumë më dukshme dhe xha kanë vajtur ke një mjek, për shembull kanë ginekomasti e tjera. Ori pyet sa herë në vit duhet bërë mamografia? Jo vetëm, edhe ekoja. Mamografia gjithmonë. Dhe jo vetëm, ndoshta edhe gjatë gjithë jetës, eko, mamografi, do të thonë të gjitha kontrollet që duhet të bëjë një femër. Atëherë, po nis me më praktiken, më të padëmshmen që vetë kontrolli. Jo, është ekoja që është aksesibile për gjitha moshat, pa këtë limitin e strukturës gjirit apo të rezatimit, ajo mund të bëhet, nuk ka, domethënë që nga momenti që qoftë për një dyshim, me thënë drejtën, gjatë palpacionit që vetë pacientët edukohen t'ja bëjnë me shenjën e parë, qoftë edhe me rak, si me thënë, ekon mund ta bëj kushdo. Mamografia pastaj mund bëhet gjatë një viti, kurse ndjekja gjithmonë themi ndodh kur ti tashmë je futur. Pra fatkeqësisht është diagnostikuar një problem, i cili mund varojë nga tumoral, inflamator e tjera dhe gjithmonë bëhet në indikacionin e mjekut kurues tashmë. Pra nuk ngelet më në dorën e pacientit, siç është ky rasti. Domethënë i tetorit kur këshillohen që ata që se kanë bërë, mos flasim se ne kemi parasysh vetëm Tiranën, por unë kam dhe pacient që e ke parasysh që ata këshillohen ta bëjnë kot, edhe kot themi, në tonë gjatë e fundit e da. A vinë gratë nga zonat rurale? Me thonë drejtën... Do me thënë nëse bëj një krahasim, cilat janë gratë më të sensibilizuara, ato nga zonat urbane apo rurale? Ky faktor ecën paralel dhe me nivelin. Më kupton patjetër që
janë më të pakta zonjat nga zonat rurale, por me kënaqësi kanë vënë re që kanë pasur edhe pacient fetare, si ta them, komplet mbuluara, të cilat në një formë apo tjetër janë paraqitur. Më ka surprizuar në mënyrë të këndshme. Eda, të falenderojmë shumë, Eda, falenderoj dhe mjekët që këtë mëngjes ishin me ne në Wake Up për na dhënë një informacion me të vërtet rëndësishëm fakt në këtë muaj të sensibilizimit, ndërkohë që ne tani do të shkëputemi për pak t'ju lëm me një këngë me të vërtet shumë bukur, me cilën ju përshëndes gjithë duke ju uruar një javë sa më të mbar. Është Rod Stewart dhe Amy Bell me I Don't Wanna Talk About It. Unë jam Aliba me këto janë lajmet e orës 8. Albin Kurti e cilësoi si të padrejtë faktin që Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut nuk ju hapën negociatat nga Bashkimi Evropian. Kreu i vetëvendosjes në Kosovë erdhi dje në Tiranë për të festuar fitoren e zgjedhjeve të parakohshme dhe me përkrahas të lëvizjes së tij politike në Shqipëri. Kurti tha se së shpejti do të takohet edhe me kryeministrin Rama. Ai theksoi se koalicioni me LDK-n për bashkëqeverisjen e Kosovës është i pashmangshëm. Ndërkohë, presidenti i Serbisë e cilësoi kandidatin për kryeministër të Kosovës Albin Kurti si një kërcënim për serbët. Aleksandar Vučić përdori gjykërcënuese kur tha se nuk do lejohet që serbët e Kosovës të jenë të rrezikuar. Ky reagim vjen pasi kreu i vetëvendosjes u shpreh se do të japë zgjidhje problemit të Veriut, ku banon edhe popullsia serbe. Vučić i bëri hon edhe Schengenit ballkanik, duke e konsideruar si një mënyrë për të ruajtur paqen në rajon. Kryeministri Boris Johnson i dërgoi një letër pa nënshkrimin e tij Bashkimit Evropian ku kërkon shtyrjen e afatit për largimin e Britanisë nga bloku, por duke theksuar se kjo nuk është dëshira e tij. Kohë më parë, Johnson përbetoi se më përpara do të preferonte të vdiste sesa të shtynte afatin e Brexitit pas 31 tetorit, por gjërat ndryshuan pas votimit të një amendamenti të shtunën, i cili ndalon miratimin e marrëveshjes për largim nga bloku pa pëlqimin e parlamentit. Ndërkohë, Bashkimi Evropian ka shtyr vendimin për një afat të ri për Brexitin, sikurse e kërkon Britania e Madhe. Ne jemi duke pritur të shohim se si po shkojnë gjërat, tani bulime nga Brukseli. Në mbledhjen e ambasadorëve të 27 vendeve anëtare u vendos që marrëveshja me Johnsonin të dërgohet në Parlamentin Evropian për miratim këtë javë në Strasburg. Parlamenti në Londër rrëzoi afatin e 31 tetorit, të mbështetur fort nga kryeministri Johnson, duke e detyruar atë të kërkojë një afat të ri. Sport. Federata Shqiptare e Futbollit caktoi kalendarin e javës së 9 të kategorisë superiore që do të luhet në mesjavë në datat 23 dhe 24 tetor. Të mërkurën në orën 13 do të luhen sfidat Kuksi Luftëtari, Laçi Teuta, Bylis Tirana, ndërsa në orën 16 do të luhet Flamurtari Vllaznia. Ndërkaq te Inter në orën 15 luhet Skënderbeu Partizani. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi miq të dashur live në Wake Up dhe tani do të flasim për atë se çfarë po ndodh me 1200 ente publike që nuk paguajnë sigurimet. Në fakt, të dhënat zyrtare kanë dalë nga drejtoria e tatimeve dhe flasin për një situatë alarmante, të cilën e kemi dëgjuar dhe në media. Bëhet fjalë pikërisht për arkën e sigurimeve shoqërore, e cila po vuan një dëm të madh dhe një mungesë të madhe fondesh për shkak të ndërmarrjeve shtetërore dhe enteve publike që nuk paguajnë kontributet për sigurimet shoqërore për punonjësit. Deri në maj të 2019-s numërohen 1171 ndërmarrje dhe organe të administratës publike që mund të nisim nga kuvendi, ministrit, tatimet, doganat, ujësjellësit, bashkitë, klube futbolli, qendra shëndetësore, zyra arsimore dhe shumë të tjera. Borxhi që këto ente publike u kanë punonjësve të tyre arriti në 13.8 miliard lekë në fund të 2018-s dhe u zgjerua me 19% në një vit. Përfundimi, mira personave që punojnë në shtet u rrezikohen pensionet. Ne do të flasim pikërisht për këtë dhe shumë detaje të tjera nisur dhe lidhur me këtë situatë që me patjetër që ka tërhequr vëmendjen dhe ka ngritur alarmin, besojnë shumë familje shqiptare, me të ftuarin këtë mëngjes në Wake Up, ai është Astrit Hoda, drejtori i përgjithshëm i Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Ne si të kemi në studio, e nisim pak ndalemi tek situata të cilën po diskutojmë. Sa alarmante është kjo situatë në arkën e institucionit që ju drejtoni? Që të mos krejmë edhe panik në publik, vërtet kjo shifër që e thatë është diçka më e vogël se sa thotë juve dhe përmbledh brenda, si më thon, principalin kontributet e papaguara, gjobat dhe interesat tek ajo shifër, por nuk është ndonjë
po se bëjnë shumë alarmante, nuk është se do mungojnë shumica e shqiptarëve pensionet, sepse kam dëgjuar edhe në media, kam lexuar, kam parë edhe në media të tjera që thonë mira persona do ngelen pa pension. Këtu bëhet fjalë për periudha të caktuara për mira njerëz. Dakor, po për periudha të caktuara, 1 vit, 6 muaj, 2 vjet, maksimumi 3 vjet, 4 vjet. Mungesë gjithsesi. Po, por që nuk është që në sensin që do t'ju rrezikoj përjetësisht totalisht pensionet. E qartë. Kjo është një situatë e krijuar në fakt ndër vite, nuk është një situatë e krijuar tashmë, ka 12-13 vjet që ekziston një situatë e tillë, e cila është një proces që disa ngelen debitor, disa të tjerë shlyen. Midis tyre ka edhe ato që përmend juve në insert, që ka edhe institucione publike të cilat janë debitor, jo eksaktësisht ato emra që juve përmend, por është problematike për një pjesë të themi institucione buxhetore dhe disa institucione jo buxhetore për vonesa dhe për mospagim të kontributeve të sigurisë shoqërore. Kryesisht janë fakt kanë të bëjnë me ndërmarrjet e usjellcave, ka zyra të arsimore në disa rajone, po jo se është kaq masive, të cilat kanë periudha të caktuara dhe nuk është e vërtet që ai 13 miliardë që vetë situat është i gjithë institucioneve publike, ajo është komplet, janë gjithë subjektet juridike të vetëpunësuarit privat, gjithë subjektet private, kompani ose SPK të vogla, janë edhe këto institucionet shtetërore që juve përmendet në fillim. Ndërkohë e keni ngritur më herët këtë shqetësim lidhur me situatën dhe çfarë përgjigje keni marrë? Dhe kjo është një situatë që është ndjekur në vazhdimsi dhe janë të paktën 2 ose 3 ligje që kanë dalë. I fundit biles ka përfunduar vitin e kaluar, ose efekt dhe ligjit të faljes ka përfunduar në dhjetor të vitit të kaluar, që janë bërë, si më thënë, falje të kamatave dhe interesave me kushit të paguhet principali. I pari ka qenë në vitin 2014, në fakt, me iniciativë Ministrisë së Qenies Sociale dhe Sekoj, që është bërë një ligj për faljen e gjobave kamat vonesave në rast se paguhet principali, pati atëherë një shlyerje të disa nga borxheve dhe njëkohësisht ka qenë, në mos gaboj, deri në fund të vitit të kaluar, që ka qenë për gjithë borxhet, vetëm borxhet e sigurisë shoqërore, ku përfshirësin dhe borxhet e sigurisë shoqërore. Do është një proces që vazhdon të ndiqet dhe Ministria e Financave ka ngritur një grup pune për këtë punë, në ankas për këtë punë, janë bërë disa ndryshime përkatëse në udhëzimin e buxhetit të shtetit në mënyrën e pagesave të thesarit. Është bërë një ndryshim i udhëzimit i Ministrisë të Financave për buxhetin që thotë që nuk lejohen më të paguhen pagat e punësve të institucioneve buxhetore pa u shlyer në të njëjtën kohë edhe sigurinë shoqërore me qëllim të mos krijohen më debi. Zoti Hado, në këndvështrimin tuaj, pse nuk janë derdhur kontributet? Në të gjithë këto vite, domethënë nga gjithë këto subjekte, qofshin publike, qofshin jo publike. Duke konsideruar që është dhe një shkelje ligjore apo jo? Sigurisht, ka shumë arsye pse kanë ndodhur kjo gjë. Fakti është që këta nuk janë, të themi, nuk janë punë e zezë. Sepse fakti që janë evidentuar si debitor do thotë që janë të deklaruar në organet hetimore. Domethënë këta subjekte kanë deklaruar numrin e punonjësve, pagat e tyre që paguhen, ka plotësuar deklaratat që ka sistemi i tatimit, por për mungesë likviditeti, ose për arsye të tjera nuk i kanë paguar kontributet dhe kanë marrë njëkohësisht kanë marrë dhe interesat, siç e përshkon ligji për procedurat tatimore, kanë marrë edhe gjobat që i vendos sistemi. Do thotë që nuk është një punë e zezë, por është një pamundësi, mund të jetë pamundësi financiare për të paguar. Do quhen pamundësi apo abuzim? Si do e marrim? Brenda përfshihet abuzime, sepse një ndërmarrje, themi një institucion shtetëror që ka të planifikuar, themi fond e pagave bashkë me sigurinë shoqërore, duhet i paguaj. Mund të jenë përdorur lekë për qëllime të tjera, mund mos u kanë dalë lekët, nuk e di, por që po sigurisht është abuzim. Sigurisht abuzim, ka edhe një problem tjetër në këtë mes, sepse kontributi i sigurisë shoqërore është i bashkëfinancuar. Domethënë 9.5% paguhet nga punë marsi dhe 15% nga punë dhënësi. Do të thotë, atë 9.5% plus dhe 1.7% që sigurimi shëndetësor mbahet nga rroga e çdo të punësuari. Dhe institucioni publik ose privat është agenti i tatimit, ka detyrimin që të mbledhë nga pagat e punësve dhe të derdhin pastaj në fondin e sigurisë shoqërore. Sigurisht që ka abuzim, sepse njerëzve në përgjithësi u janë mbajtur pjesa që u takon për të paguar si kontribut i sigurisë shoqërore nga paga e tyre. Dhe nuk është derdhur në fondin e sigurisë shoqërore. Ndërkohë, se për të qëndruar këtu, buxheti i shtetit, sikurse ti thua, i subvencionon të ardhurat e munguara nga taksa e sigurimeve për të ardhurave të tjera të përbashkëta nga buxheti. Në këtë mënyrë shqiptarët, le të themi, i kanë paguar me taksa tjera, pikërisht këtë që do i quajmë edhe abuzim, që administrata e shtetit dhe endet publike kanë bërë me fondin e sigurimeve.
Domethënë, këto fonde janë të planifikuara por drejtuesit e endeve buxhetore devijojnë përdorimin e tyre në destinacione të tjera. E themi këtë? Po edhe kjo mund të jetë një nga arsyet që të themi personat përgjegjës institucione publike i kanë përdorur lekët që duhet i paguonin për sigurinë shoqërore, i kanë paguar i kanë përdorur për destinacione të tjera. Se kur themi situata nuk është alarmante se dokon, nuk është se do na kushtoj pensionin, ama edhe abuzimi edhe lekët që duhet kishin shkuar në arkën e shtetit, siç ligji e parashikon që nuk kanë shkuar, por gjithsesi do të rregullohen ato lekë, do shkojnë patjetër aty, i merren njerëzve nëpërmjet mënyrave të tjera. Atë të çajsam një gjë. Fondi i sigurisë shoqërore të themi financohet nga dy drejtime kryesore. Drejtimi kryesor janë kontributet e mbledhura, që zon po themi edhe pjesën e luanit të Fondit të sigurisë shoqërore, dhe diferenca është subvencioni i pastër nga buxheti i shtetit. Domethënë kjo është edhe ajo problemi që ka skema e pensionit në Shqipëri dhe përgjithsisht gjithë skemat në rajone dhe në botë, deficiti që kanë. Dhe sigurisht diferenca midis kontributeve të mbledhura dhe shpenzimeve që duhen është subvencioni i pastër i buxhetit të shtetit. Dhe nga kjo pikpamje edhe kjo, po mund të themi që edhe këto debit të krijuara sigurisht janë rëndojnë financiarisht në sistem. Por problemi i madh nuk është kjo. Sepse po të kemi parasysh që buxheti i Institutit të Sigurisë Shoqërore është 133.5 miliardë lekë treja. Dhe këto borxhe po themi 10 miliardë në fakt janë ato principale, janë krijuar të themi në kohë të 12 vjetë, nuk është ndonjë rëndes shumë e madhe të zbalancojë sistemi financiar. Problemi të sigurisë shoqërore, problemi i madh janë njerëzit. Do njerëzit që kanë punuar, kanë dhënë kontribute, e din veten e siguruar, janë treguar korrekt dhe zbulojnë që në fakt lekët e tyre nuk kanë shkuar ku duhet shkojnë. Kur vin për të dalë në pension, rezultojnë thotë un kam 35 vjet, do të ndile pension X lek, tash i kam vetëm po themi 30 vjet se 5 vjet. Si ka një lloj neglizhence edhe në librezat që ne kemi, duke përfshirë edhe ndonjëherë dhe veten. Vendosen vula gjitha, vendosen vula dhe ti e di që gjithsesi sigurimet janë paguar sepse ti nuk e ke të paguar, po. Domethënë praktikisht libreza në një farë mënyrë kthehet në fiktive dhe është një dokument që nuk pasqyron në të vërtetë kontributet e derdhura. Nga 2012 të gjitha këto dhëna janë dhëna elektronike, digjitale, të cilat janë në sistem dhe tashmë edhe nëpërmjet portalit tillë bëjnë mund të aksesohen nga çdo njeri. Kështu që s'është problemi librez. Si më thënë, librez nuk po kërkojnë më njerëz librez sepse kur vete për të marrë kartën e shëndetit aplikohet online, gjen online, recetat janë bërë elektronike, domthonë libreza nuk është më kaq e rëndësishme sa ka qenë para disa vjetësh. Zoti Hado, efektet në afat gjatë. Në afat gjatë, çfarë do ndodh? Kush është efekti ose rreziku kryesor që i kanoset të gjithë atyre punonjësve në ente të ndryshme publike, borxhlie, të cilat nuk i kanë derdhur këto kontribute, duke konsideruar që në një farë mënyrë, ashtu siç dhe ju thatë, gjithë vëmendja na shkon tek lidhja drejt për drejt me pensionin që do duhet të marrin liçëri. Atë organet tatimore që janë përgjegjëse për mbledhjen e kontributeve dhe administrimin e borxhit, sigurisht që kanë marrë masa, jam i bindur që do marrë masa në vazhdimsi deri në rekuperimin maksimal të danave. Ndërsa për sa i përket, po themi, fushës të cilën u mbuloi, sigurisht shoqërore, efektet do të jenë në rast mos pagimit të kontributeve ose të borxhit nga kompanitë, automatikisht do reflektohet në masën e pensionit qytetar. Instituti i Sigurisë Shoqërore nuk paguan asnjë lek për pension në rast asnjë kacide në rast se nuk janë paguar kontributet e Sigurisë Shoqërore për atë periudhë për të cilën qytetari pretendon. Domethënë ne nuk paguajmë asnjë lloj leku për periudha të cilat vërtet janë punuar, por nuk janë të mbuluar me kontribute të Sigurisë Shoqërore. Koncepti që tashmë është për shkak të qytetarisë, zhargoni që përdoret, ne themi vjetësia në punë. Në fakt, koncepti i Sigurisë Shoqërore nuk është vjetësia në punë, është periudhë sigurimi. Dhe të quhet një periudhë sigurimi do thotë të jetë mbuluar ose të jenë paguar kontributet e Sigurisë Shoqërore kokër më kokër. Për aq vite. Nga pikpamja e Institutit të Sigurisë Shoqërore për të gjitha ato periudha të cilat janë debitor kompanitë dhe nuk janë derdhur parat në fondin e Sigurisë Shoqërore, nuk njihen periudha sigurimi për efekt të kalkulimit të pensionit. Po mirë, ky devimi i fondeve për pagesën e sigurimit shoqëror sigurisht që është abuzim, siç ne e thamë, edhe përgjegjësia në këtë rast konsiderohet vepër penale. Lidhur me këtë çështje, tani kush do të ishte, cili do të ishte institucioni i cili mund të ngre çështje penale për këtë? Siç e thashun, ka vite që nga viti 2005 që mbledhjen dhe administrimin e kontributeve të sigurisë shoqërore, krahas taksave të tjera, e kanë autoritetet tatimore, domethënë drejtoria e përgjithshme e tatimeve. Drejtoria e tatimeve është institucioni i cili mbledh dhe ka të gjithë tagrin dhe të gjithë mjetet dhe të gjithë fuqinë për ta menaxhuar me të gjitha mënyrat që parashikon ligji, duke përdorur edhe forcën. Sensin kallëzimet, planet vetë që kanë ata për
Tani, ky lloj shqetësimi është ngritur shpesh ndër vite edhe nga institucionet të tjera shtetërore. Në këtë vështrimin tuaj, a ndodh ky abuzim në këtë sektor pasi le të themi që mund të jenë të mbi ngarkuar me staf edhe me një staf të pa justifikuar? Nuk e di për të kuptuar më shumë arsyen, për t'i dhënë një shans. Jo, e kuptoj. Edhe kjo mund të jetë një arsye, por nuk e di saktë eksaktësisht për çfarë arsye nuk i paguajnë. Mund të jetë kjo, mund të jetë keq menaxhim, mund të jenë nuk e di, mund të jetë buxhetimi jo i saktë, nuk mund ta them, por ajo që mund të them është në prioritetin e pagesave pas pagës vjen kontributi i shoqëror. Domethënë nëse kompania ka X lek, gjën e parë do bëhet të paguaj pagat e punonjësve dhe pastaj duhet nuk është hallk që harrohet apo mund të lihet më njanë edhe në pluhur. Në hierarkinë e pagesave, pagesa e kontributit të shoqëror është e dyta pas pagave. Do paguhet paga e punonjësve që njerëzit jetojnë dhe pastaj paguhen dhe më thon hiqet javë pjesë më vështirë, kështu që do ishte pamundur ta lije më njanë. Po, si është radha e pagesës kontributeve? A ka një radhë? Duhet të një radhë. Do me thënë, si pas ligjit për sigurimet shoqërore, radha e pagesës së kontributeve të detyrimet tatimore bëhet duke paguar fillimisht detyrimin shëndetësore më pas sigurimet shoqërore. Jo, ato janë paralel të dyja. Paguhen paralel të dyja sepse kontributi i sigurimet shoqërore dhe shëndetësore mblidhen dhe kalkulohen në të njëjtin moment, në të njëjtin kohë dhe paguhen në të njëjtin kohë. Që mbajnë nga rroga e punonjësit dhe nga pjesa që i takon punëtas. Domthonë ato që thash pak më parë, në hierarkinë e pagesave bëhet paga e punonjësve së pari, pastaj bëhet pagesa e sigurimit shoqëror dhe shëndetësor dhe pastaj vazhdojnë pagesat e tjera që mund të ketë kompania ose institucioni shtetëror. Kjo është e saktësuar dhe në udhëzimin e Ministrit të Financave që unë preka edhe pak më parë. Dhe ndaj dhe Ministri i Financave ndryshoi udhëzimin, bëhet fjalë për rreth një muaj përpara, që ndalovi pagesën e pagave të punonjësve në institucione shtetërore, buxhetore, në qoftë se nuk paguhen njëkohësisht në të njëjtën kohë edhe sigurimet të dyja. Sepse çfarë ndodh? Paga mund të pagohet në datën 1, 2, 3 të muajit, ndërsa sigurimi shoqëror ka pas afat deri në datën 20 të muajit. Dhe është detyrë e thesarit që të paktën për institucionet buxhetore të mos e lejojnë gjë të tillë. Por për shkak të sfazimit në kohë të pagesave, të themi që dhe shpëtohen gjërat. Me urdhën e Ministrit të Financave, me udhëzimin e Ministrit të Financave, u vendosi në të njëjtin moment që do paguhen paga, do paguhen dhe sigurimet shoqërore. Se nuk do me të veçuara për të mos krijuar më për të evituar. Absolutisht. Plus si Ministri i Financave ka në dijenin tim edhe me drejtoria e buxhetit i kanë bllokuar të themi ose po kontrollojnë të gjithë financimet e ndërmarrjeve buxhetore dhe jo buxhetore, institucione buxhetore për të shlyer borxhet e kryer. Për të dhënë një zgjidhje situatës. Një pjesë, një pjesë atyre subjekteve të listuara në jo buxhetore dhe buxhetore kanë edhe vetëm principal, kështu interesa dhe gjoba, nuk kanë, si më thën, principal. Për shkak të vonesave kanë gjoba të cilat nuk ndikojnë në pensionin e qytetarëve. A është një borxh i konsiderueshëm edhe ai që krijohet për shkak të heqjes nga puna, do me thënë shkarkimet e padrejta nga puna? Kjo është një borxh që e ka ndërmarrja ose institucioni i cili ka hequr të shkarkimet nga puna. Do me thënë nuk është një problem buxhetor. E rrit le të themi atë tabanin e borxhit për çdo institucion duke e bërë gjithashtu më të vështirë pastaj pagesën. Teorikisht po, sepse planifikimi nuk është planifikuar kur është buxheti i vitit, nuk është planifikuar që për shembull nëse një institucion ka 100 punëtor, ka planifikuar kontribut sigurimi shoqëror për 100 punëtor, do të thënë 15% e fondit pagave për 100 punëtor. Nëse për shkak të gjyqjeve i bie që të paguhet edhe për një 10 të tjerë, sigurisht që vendos krijon vështirësi financiare në buxhet dhe mund të jetë edhe kjo një nga arsyet. Ju referuam tek kësaj pike duke konsideruar numrin e lartë të rasteve që kanë fituar pikërisht të drejtat e tyre nëpërmjet gjykatës, duke shkaktuar kështu një dëm, le të themi gjithashtu ekonomik. Unë në fakt do të thosha që problemi më të madh thuhesh për kompanitë private sa për shtetin, sa shteti në fundit në një ditë do t'i shlyejë, do t'i paguajë këto. A është sektori privat, çfarë ndodh me sektorin privat? Është më i rregullt, është më i kujdesshëm ndaj pagesave? Më nxënës si mirë në krahasim me shtetorin. Pjesën kryesore të këtij borxhi që ju përmendet e kanë kompanitë private. Domethënë nëse janë rreth 12.7, 13 miliardë që thatë juve, shteti ka 1 miliard. Me gjithë interesa, me gjithë. Pjesën tjetër e ka private. Po që pretendojnë që kontrollohet më shumë. Po, unë thash pak më parë që këto nuk janë punë e zezë, këto janë deklarime dhe mos pagim. Do thotë që subjekti mund deklarojë që unë kam 100 punëtor, po themi kot, i kam siguruar me këtë fond paga, po nuk kam lekë të paguaj. Do i paguaj me faza, do i paguaj kur të shëndoset gjendja financiare dhe shiko, ky borxh tolerancë po. Ky borxh nuk është i ngrirë, nuk është një borxh i krijuar po themi në 2018 dhe ngeli kështu. Jo. Nga ato borxhet që janë të regjistruar në 2018 janë shlyer një pjesë, janë krijuar të rinj në muajt si më thënë është një proces që jo se është krijuar edhe nuk shlyhet. Po, ka disa kompani dhe ky është problemi i madh, janë disa kompani të cilat kanë falimentuar
që nuk gjenden, nuk kanë me aktivitet, të cilat kanë akumuluar borxh dhe është shumë e vështirë ku ti gjesh për të, si më janë subjekte jo aktive. Se ato që janë subjekte aktive që vazhdojnë të punojnë, herët ose vonë do të shlyhen me keste, me pak themi presion nga organet tatimore, ndoshta me një falje, me gjë, do arrin ti shlyhen. Po problemi është për ato kompani të cilat kanë akumuluar borxhe dhe janë zhdukur, themi, nuk janë me aktive, nuk e ku ti po janë ndërtuar. Zoti Hado, çfarë i themi të gjithë qytetarëve që na dëgjojnë dhe mund të zbulojnë që në një farë mënyrë kontributet e tyre shëndetësore nuk janë paguar nga punëdhënësi? Çfarë duhet të bëjnë? Çfarë mund të bëjnë ata? Është shumë e thjeshtë mundësia e kontrollit të pagimit apo jo të kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore në kohë reale ekziston. Që do të thotë, nëpërmjet aksesimit nëpërmjet portalit i Albania, çdo qytetar mund të kontrollojë a janë paguar dhe në çmas janë paguar kontributet shoqërore. Që do të thotë, për periudhën korrente, qytetarët kanë të gjithë mundësinë, është 5 minuta kohë, 10 minuta kohë maksimumi, që mund të vërtetojnë, të shikojnë a ju janë paguar apo s'janë paguar kontributet shoqërore. Biles mund ta prodhojnë dhe një vërtetim direkt nga kompjuteri me vull digjitale nga kompjuteri. Që është i vlefshëm, po. Sigurisht që i vlefshëm. Ajo do të thotë shqiptarëve është një gjë se do më lejoni të përdor atë hapësirën që më ofruat. Patjetër. Shkruaj një ide që duke qenë ky borxh 13 miliardë dhe rrezikohen pensionet e shqiptarëve, rrezikohet skema. Sigurisht që ky është një problem shumë i madh, i cili në gjykimin tim po adresohet shumë seriozisht nga Ministria e Financave, Detyrat e Tatimeve dhe Instituti i Sigurimit Shoqëror. Skema e sigurimit shoqëror është e balancuar, është e sigurt. Ne nuk kemi pasur nuk kemi ceduar në asnjë sekond vonesë në pagesë. Gjendja financiare e Institutit Sigurimit Shoqëror është e shëndosh. Nuk po them që 100% të shpenzimeve që ka Instituti i Sigurimit Shoqëror mbulohen nga kontributet. Thash që s'mund të jetë më mirë se sa është, e kuptuam. Sigurisht mund të jetë më mirë, por ama nuk mund t'i kërkohet skemës si më skema është pasojë, nuk është kak. Skema e pensioneve është pasojë e tregut të punës, zhvillimit ekonomik, çështje probleme demografike, gjithë çështje politike që ka një vend. Nuk kemi ne shkaku, ne jemi pasoja, kështu që nuk mund të kërkosh të gjitha zgjidhjet e skemës. Por ajo që po them unë është që shqiptarët do ta bëjnë gjumin e qetë nga pikpamja që skema nuk është në falimentim, se dëgjoj shpesh në përmendje që falimenton skema, është prag falimentimi, jo. E thash pak më parë dhe po bëjmë ndoshta i bezdisje përsis. Buxheti i Institutit Sigurimit Shoqëror është 133 miliardë si vet. Po. Do të thotë që për 700-800 milion lekë që janë debi nuk rrezohet skema. Sigurisht është problem. Sigurisht që do ishte akoma më mirë nëse do ishte. Por ama nuk është se dëmtohet apo falimenton skema e dhe pas interesit tuaj që e bët qartë dhe sqaruat me të drejtë. Kthehemi dhe një herë me rakut të gjithëve ne si qytetar. Nëse zbulojmë që në 5 vite punëdhënësi nuk i ka derdhur kontributet, çfarë ndodh? Mjafton të drejtohemi gjykatës? Apo shnosha ato lekë. Edhe kjo është një zgjidhje, por unë besoj që dhe jam i bindur që për të gjitha ato kompani që janë në aktivitet, organet tatimore janë duke punuar dhe kanë bërë një plan specifik për të punë, duke i thirrur, duke i njoftuar, duke i këshilluar dhe pastaj do kalojnë hapasapit dhe në vendosjen e sankcione për t'i mbledhur këto kontribute. Ajo vajtja në gjykatë është pjesa për e fundit të themi për ata individ që e shikojnë të pamundur ose koha nuk premton që derisa të shlyhet kjo debi. Do të thotë që nëse një person është 64 vjet e gjys dhe del në pension për 6 muaj dhe nuk janë shlyer, nuk mund të presin 5 vjet derisa po themi tatimet janë. Ai po mund të vë. Por unë besoj që të gjithë kompanitë që janë aktive desha se edhe një do i paguajnë. Unë desha se edhe një diçka tjetër aty. Që aty janë edhe një numër i madh personash të vetë punësuar. Domethënë, çfarë ndodh me këta? I vetë punësuari është dëmi më i madh që ndodh në këtë rast, është përveç dëmit financiar që e tha Isli pak para që i rëndon fondit, është që do t'i bëj dëm vetes vet. Është i vetë punësuar, ka detyrë për të paguar, si ka paguar kur dal pension, çdo kërkoj për atë. Kjo është e qartë, besoj. Problemi më i madh është për të punësuarit e kompanitë private. Domethënë po përpiqem atë shifrën të madhe dhe atë numër të madh po ta sqarojmë dhe themi që nuk është ndonjë, si më them apo përmbys skema e pensioneve në Shqipëri. Zoti Ado, ishin edhe 3 vendime ti sqarojmë në fund bisedës. Po, kanë dalë javën e kaluar, kanë dalë 3 vendime të Këshillit të Ministrave, që kanë të bëjnë me disa sistemime, ajustime të problematikave që kanë pasur. Rregullime. Kryesisht, po rregullime që kanë pasur kryesisht pensionet pensionet suplementare të ish ushtarakëve. Një problem që kemi pasur ne në zbatimin e ligjit të pensionit parakoshëm për vjetësi shërbimi për sa i përket
faktit që personat që kanë tokë quhen apo quhen vetëm mësuar, e ka fjalën për oficerët dhe ish oficerët. Dhe ka dalë një vendim tjetër që është një ndryshim për vendimin 77 që merret me përcakton një nga këto detajet që tham tash për borxhin, që ka disa kompani private, të cilat i sigurojnë personat nën pagën minimale të vendit për shkak kryesisht, po mund të ketë edhe për arsye të tjera, por për shkak të pagave me normë që kanë ose pagave orare. Dhe faktikisht ne konsiderojmë një muaj të plot sigurimin nëse ka të paktën paga është pak në nivel në kufit e pagës minimale. Po mund të qelloj për shkak se personi mund të ketë punuar, po themi fasonet përgjithsisht janë me normë, që të marrësh pagën e plot do të bësh po themi kot 10 njësi, dhe ato kanë bërë 7 dhe kanë marrë pak më pak se paga minimale. Dhe ne kemi pas shumë vështirësi, nuk i njihnim dot të periudhë sigurimit, tash është bërë një përcaktim me vendimin e ministrave që kjo pagë, kjo sasi reale lekë do pjesëtohet me pagën minimale dhe do nxjerrët, nuk do konsiderohet 30 ditë, do konsiderohet 20 ditë. Dhe për faljen të themi njohjen e periudhave kontributive të fermerëve, të bujqve, që kanë paguar deri në 31 dhjetor 2014, pavarësisht ku e kanë pas vend banime. Për shkak të ndryshimeve të mëdha që janë bërë dhe në legjislacion, po dhe lëvizjes së lirë dhe mos koordinimit të gjërave, shumë persona kanë pas tokën në një rreth tjetër dhe kanë punuar në rreth tjetër. Për shkak të kufizimeve që ka pas ligjin nuk e kemi njohur. Ka dhe një fakt tjetër në fakt që në dhjetor të 2014 u bë falja e madhe e kamat vonesave dhe patëm një dyndje shumë madhe, vetëm atë muaj mbledh rreth 8 miliard lekë. Dhe po ajustojnë, po rregullohen këto ka vullnet të mirë domethënë nga institucionet për t'ia sigurisht Instituti Shkollore Shoqërore në qendër të vëmendjes ka shërbim ndaj qytetarëve. Patjetër. Domethënë pavarësisht se ku ndodh problemi, në fakt qytetarët vinë ankohet dhe përplaset me sportelët sigurisht shoqërore. Kështu që në farë mënyrë ne jemi vendi ku mbledhin të gjitha ankesat. Jo, mbajeni mirë për të pasur gjithë ankesat, dukeni mirë. Faleminderit shumë që ishit këtë mëngjes me ne. Duke pasur parasysh që kemi 650.000 pensionistë. E kupton? Po jeni mirë. Ama lek nuk ka. Faleminderit. Per colpa di chi, zucchero i radhës në program. Rikthehemi në program 8:45, sapo ka shkuar tani. Ora e saktë për gjithë ju që jeni në lëvizje dhe jeni duke ngar makinën dhe nuk shihni dot orën. Ku i keni parkuar ato makinë? Pikërisht. Për ju që jeni duke na ndjekur dhe po vërdalloseni për të gjetur parking në kryeqytet me ndryshime të mëdha që kanë ndodhur kohët e fundit, gjithsesi është shtuar problematika e parkimit edhe gjetjes së një vendi që ta lësh makinën konform rregullave edhe pas një lloj meraku. Shtohen blloqet që do të shërbejnë rezidentëve për parking. Nga 9 blloqe që janë aktualisht, numri do të shkojnë në 25, do të rritet goxha. Bashkia e Tiranës ka nisur aplikimin e projektit rezidentit që synon administrimin e parkimit në lagjet e kryeqytetit. Karta e rezidentit i jep të drejtë qytetarëve të parkojnë pa pagesë në hapësirat që janë të vizuara pikërisht për ta, për rezidentët në lagje. Lidhur me këtë, Tirana Parking që menaxhon parkimin në kryeqytet ka vendosur të saktësoj pjesën që lidhet me parkimin e rezidentit duke plotësuar sinjalistikën në 25 blloqe ku aplikohet kjo skemë në Tiranë. Për më tepër rreth pajisjes me kartën e rezidentit, procedurat e reja dhe se cilat janë blloqet pikërisht për të folur më konkretisht që do të përfshihen në këtë projekt, kemi tani një lidhje direkte nga Pazari i Ri ku na pret gazetarja jon Vilma Kërçiku. Mirëmëngjes Vilma. Mirëmëngjes Isli dhe Ori. Mirëmëngjes. Ndodhem pikërisht në lagjen Fadil Rada, pranë Pazarit të Ri, duke qenë se është një ndër blloqet me sinjalistikën e duhur për sa i përket parkimit rezident. Siç mund ta shikoni edhe nga tabela pas meje, ndodhemi në zonën 2, që do të thotë ka parking rezident vetëm për banorët e kësaj lagje. Pra nuk lejohen që banorët të një tjetër lagje të vinë dhe të parkojnë pikërisht këtu. Projekti rezident ka nisur aplikimin e tij që në vitin 2015 dhe nga Bashkia e Tiranës, i cili synon administrimin e parkimit në lagjet e kryeqytetit. Deri në këtë moment që ne flasim, janë rreth 13.000 banorë të kryeqytetit, të cilët janë të pajisur me kartën e rezidentit. Megjithatë, për të mësuar më tepër rreth blloqeve të reja të krijuara në kryeqytet, si dhe procedurave të reja për sa i përket pajisjes me kartën e rezidentit, unë ju prezantoj me Jonida Fezgën nga Drejtoria e Shërbimit të Parkimit Tirana Parking. Jonida, mirëmëngjes dhe faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes të gjithëve, mirëmëngjes ju në studio, mirëmëngjes të gjithë qytetarët që na dëgjojnë në këtë moment dhe na shikojnë nëpërmjet të ekranit tuaj. Ati na dëgjojnë dhe nëpërmjet Top Albania Radios, duhet ta theksojmë. Çfarë dokumentesh na nevojiten për të bërë pjesë e projektit rezident?
Atëherë, çdo qytetar i rezident i nevojitet që të ketë 3 dokumenta për të pajisur me kartën e rezidentit. Duhet një vërtetim banor lagjër, pra nga njësia e tij administrative, i duhet leja e qarkullimit të automjetit, që vërteton që ky automjet është në pronësi të këtij qytetari rezident, si edhe një kartë identiteti për të pajisur sigurisht me pullën e rezidentit. Mjafton që të ketë këto dokumenta dhe menjëherë ai pajiset shumë lehtësisht dëtoja pranë zyrave të institucionit Tirana Parking me njëherë me pullën e rezidentit. Ku janë këto Cilat zyra? janë lehtësirat, pra Atëherë, zyrat e institucionit Tirana Parking ndodhen shumë pranë qendrës së kryeqytetit, ndodhen pranë nënkaçeve, le të themi, dhe menjëherë aty mund të adresohen qytetarët për të pajisur me pullën e rezidentit. cilat janë lehtësirat që përfitojmë në momentin që pajisemi me këto pullën përkatëse? Atëherë, që pas momentit të pajisjes pra pranë zyrave të institucionit, duhet të theksoj që pulla e rezidentit duhet të vendoset në xhamin e përparëm të automjetit. Pas vendosjes në xhamin e automjetit, ata lehtësisht mund të parkojnë automjetin e tyre pranë vendeve të pajisura me sinjalistikën horizontale dhe vertikale pranë blloqeve të tyre rezident. Si në rastin konkret kur ne jemi në rrugën Fadil Rada, është një nga blloqet rezident të pajisur nga 9 blloqet e kësaj periudhe kohore në cilën e diskutuam. Dhe ata mund të parkojnë lehtësisht. Pulla është e personalizuar, pra i përket vetëm një automjeti? Pulla sigurisht që është, le të themi, e personalizuar nga disa elementet e një pulle përbëhen nga ngjyra e saj, përbëhen nga numri serial, përbëhet nga targa e automjetit, si dhe përbëhet nga vlefshmëria. Duhet të theksojmë që një pullë e rezidentit ose karta e rezidentit ka vlefshmëri një vit kalendarik, që nga momenti i marrjes së saj. Në momentin që pajisemi me kartën e rezidentit, përveç se në lagjen ku ne banojmë, ku mund të parkojmë tjetër falas? Atëherë, duhet të theksojmë që një rezident nëse është i pajisur me kartën e rezidentit për zonën 2, siç jemi aktualisht, ai mund të parkojë brenda të gjithë zonës 2, që duhet të theksojmë që zona 2 ka një segment ose le të themi një hapësirë goxha të gjerë për të parkuar. Është, le të themi, ndarja ose vijat kufizuese të zonës 2 janë bulevardi Dëshmorët e Kombit edhe bulevardi Bajramcuri. Pra le të themi brenda këtyre 2 vijave kufizuese, qytetarët kanë të drejtë të parkojnë ku gjejnë sinjalistik për rezident të zonës 2. Ndërkohë, automjetët që ndodhen pas nesh e kanë një parking të personalizuar apo ju shërben dhe banorëve të tjerë? Absolutisht, domethënë pajisja me pullën e rezident nuk do të thotë ose nuk nënkupton që ti ke një vend të personalizuar. Pra sot, nëse këtë mbrëmje ose këtë mëngjes ti mund ta gjesh vendin këtu, por ndoshta një ditë tjetër ti mund ta gjesh diku tjetër. Nuk është e thënë që patjetër duhet të jetë personalizuar me targën e saj ose ka, le të themi, ka vendin e përcaktuar për X targ. Çfarë procedura është reja ka në ndryshim me më përpara? Çfarë ka ndryshuar? E vetmja që le të themi ka ndryshuar në pjesën e procedurës ose aplikimit për qytetarët, tashmë është certifikata që nuk vjen më nga qytetarët, por ajo vjen le të themi online tashmë, nuk ka nevojë që qytetarët të sjellin dhe certifikatën për të pajisur me pullën e rezidentit. Ndërsa pjesa tjetër është pothuajse njësoj, nuk ka ndryshuar. Ajo që dua të theksoj është edhe pjesa e pagesës, pra qytetarët mund të pajisen pa pagesë për kartën e rezidentit. Pra ata parkojnë pa pagesë dhe pajisen pa pagesë. Një familje, sa karta rezident... Pori. Pa dashur të ndërprestim pyetjen tënde që sigurisht mund t'ia drejtosh zonjës, po jam kurioze të di për të gjitha blloqet që... Një familje, sa karta rezidenti mund të përfitojë? Një familje mund të përfitojë vetëm një kartë rezidenti, pavarësisht se mund të ketë më shumë se një automjet. Ndërkohë, Vilma, për të gjitha blloqet që janë shtuar... Duke ju përfshirë dhe pjesës së hapësirave dhe hapësirat e mundshme në kryeqytet janë vetëm 2400 vende parkimi dhe 23000 prej tyre janë... Po pra, Jonida, i le të qëndrojmë një moment këtu. Po me banorët me qera... Vilma, të lutem, më ndiqni pak. Patjetër që po, nëse ata janë rezidentë të themi në zonën 2 ose në rrugën Fadil Rada, mjafton që një banor të ketë le të themi atë aktin notarial me pronarin e shtëpisë dhe vërteton me anë të këtij dokumentacioni mund ta pajisë atë pranë zyrave tona dhe automatikisht mund të marrë pullën e rezidentit. E qartë. Dëgjohemi Vilma? Vilma Jonida? Okej, teksa... Ori dhe Isli? Po, teksa përpiqemi të rilidhemi bashkë me ju, Ori kishte një kam një pyetje duke qenë se sigurisht që gjithë ne kemi nga një zonë Tiranës ku secili banon në zona ndryshme, po, se po na njoftohet
që në fakt janë shtuar bloqet ku tashmë do të munden që qytetarët të pajisen me kartën e rezidentit, se deri vonë kanë qenë deri diku në kuadër të një projekti pilot për të testuar në këto 9 bloqet e para që me sa duket ka rezultuar e suksesshme. Çështja është a janë marrë masat për të gjitha këto bloqe ku do të aplikohet karta e rezidentit tashmë në vijim për të vizuar dhe për të saktësuar vendet ku mund të parkohen makinat sipas kësaj karte, pasi kjo është një ndër problematikat kryesore që kanë lagje të shumta në Tiranë, kryesisht edhe ajo ku u mbanoi që është mes Myslimshyrit dhe rrugës Kavajës, që aktualisht ne flasim nuk ka asnjë vend ku unë e kam të identifikuar që mund të jetë i vlefshëm për parkimin si rezident. Sepse lidhjen e kemi nga pranë pazari 3 edhe Vilma me Jonidën që janë atje, bëhet fjalë për një lagje, le të themi një prej disa lagjeve të vjetra të Tiranës, ku le të themi edhe sinjalistika është më mundur atje, ama në zona që janë më të populluara, edhe më të ngarkuara me ndërtime, edhe me ndërtesa. Dhe me shumë banorë. E shkreta ti, kaq më them. E shkreta unë. Vilma, nuk e di, a e kuptuat pyetjen time, ndoshta mund t'ju risjell në vëmendje. Çështja është për bloqet e reja që janë shtuar projektit të rezidentëve, që tashmë qytetarët pajisen me kartën e rezidentit dhe mund të parkojnë, siç është në rastin tim në lagjen mes Myslimshyrit dhe rrugës së Kavajës, ku në mos gaboj është 110. Çfarë ndodh? A janë marrë masat për të vizuar të gjitha zonat ku lejohet parkimi i rezidentit? Sepse aktualisht lagjen ku unë banoj është akoma e pamundur të identifikohen. Kjo është shumë e vërtet. Atëherë zonat të cilët mi përmend bëhet fjalë për zonën 1 për rezident, pra se Tirana është ndarë në 4 zona administrative për rezidentët. Në këtë zonë sigurisht që do të ketë bloqe të cilat do të pajisen me sinjalistikën përkatëse horizontale dhe vertikale dedikuar për rezident, por ajo që dua të theksoj është që si çdo punë e kryer nga Bashkia e Tiranës, hap pas hapi ose do kohën e saj për të përgatitur. Dua të theksoj që Tirana Parking le të themi i ka shkuar pas të gjitha projekteve të Bashkisë Tiranë të Drejtorisë së Punëve Publike, pra ku janë zona të cilat janë rikualifikuar, ne më pas do të vazhdojmë procedurën tonë për pajisjen me sinjalistikën. Edhe sigurisht vendosen dhe pajisjen me pullat e rezidentit për të gjithë banorët e këtyre zonave. Sa do zgjasë ky proces, Vilma? Pyete pak Jonidën, sa do zgjasë procesi deri në përfundimin e plot edhe të qenurit të mundshëm këto lagje dhe bloqe që janë shtuar për rezidentët, që të mos ketë më keq kuptime, se flasim për gjoba që vjen. Atëherë. Projekti është për vitin 2019, pra deri në fund të vitit 2019 ky projekt duhet të jetë realizuar. Okej. Ndërkohë, cilat janë 25 bloqe që do t'i shtohen kryeqytetit? Atëherë, të përmendim 25 bloqet janë shumë në numër, por do të thoya që 25 janë numri i bloqeve kryesorë që do të përmendim. Ajo që dua të theksoj është që rezidentëve të Tiranës, ose qytetarëve rezidentë të cilët kanë automjete dhe dëshirojnë të mendojnë që do t'i lehtësohet kjo pjesë, dua t'ju them që do të shtohen dhe 4888 vende parkime, pra për rezident në këto 25 bloqe. Ndërkohë, aktualisht sa bloqe kemi të pajisur me sinjalistikën e duhur? Kemi vetëm 9 prej tyre dhe do të kemi dhe plus 25 të tjera, pra në 4 zonat administrative. Po banorët me qira, si përfitojnë? Atëherë, banorët me qira dua të theksoj se mjafton që ata të kenë atë dokumentacionin e aktit notarial me pronarin e apartamentit dhe mund të paraqitin atë si dokument pranë institucionit dhe njëherë mund të pajisen me pullën e rezidentit. E fundit kjo, Vilma. Ndërkohë, ju, Vilma, me makinën e topit, ku keni parkuar në këtë moment që po bëjmë lidhjen? Ku kemi parkuar ne? Atëherë, unë dua të theksoj edhe diçka të fundit për të gjithë qytetarët rezident që nuk është e thënë detyrimisht që në çdo vend ata duhet të parkojnë pa pagesë. Pra pajisja me pullën e rezidentit, në rastin konkret në zonën 2 në cilën ne jemi tani, i jep të drejtën qytetarëve të parkojnë vetëm brenda zonës, si dhe në rrugët me sistem tarifimi pas orës 8 të mbrëmjes ku mbaron pjesa e tarifimit, si dhe të shtundet të diel, ditët e fundjavës që është pa pagesë. Ndërsa në të gjitha zonat e tjera të qytetit, pra nëse do shkojë në zonën 3, ai ka të drejtën të parkojë në këto 2 të parat që unë përmenda pas tarifimit apo edhe në zonat që janë të pajisur me sinjalistik po e lirë. Pra do thotë që janë vende të lira të dedikuar për të gjithë. Jonida, edhe një pyetje të fundit shumë shkurt se e kam me merak të madh duke ditur se sa intense sa shumë banor kanë lagjet caktuara të Tiranës, sidomos në zonën 1. Keni bërë një studim se sa zona rezidenti do duhet të ketë një lagje për të përkuar të paktën me numrin e banorëve?
Patjetër që po, ne kemi bërë një studim, do të thoja që projekti rezident ka shkuar derë më derë për të marrë të gjithë informacionin e mundshëm nga qytetarët. Pra le të themi aktualisht për këto 25 bloqet e banimit që do të pajisen, janë të gjitha të studiuara. Nuk janë të studiuara vetëm nga institucionet janë parkin, por janë në bashkëpunim edhe me drejtorinë e transportit. Pra çdo gjë është konform rregullave. Unë me sigurisht do kem qenë në shtëpi. S'të ka rëndera? Jo, s'më ka rëndera. Nuk keni trokitur në derën time. Vilma, Jonida, faleminderit për këtë lidhje. Faleminderit shumë, Jonida. Faleminderit dhe ju. Ditë të mbar edhe nga pranë pazarit, tek lagja numër 2 ishim lidhje direkte për këtë projektin e 25 blloqeve të parkimit në kryeqytet që do të jenë ekskluzivisht edhe të dedikuara për banorët rezident. Një informacion dham edhe për gjithë ju që jeni me qira që sidomos ajo zona aty, flas me dëgjuar, është ka goxha njerëz janë me qira. Tani ka pak publicitet, kthehemi pas pak në program. Ora shënon 9:11 minuta. Ndërkohë të shtunën, meqense jemi në fillim jave, po të shtunën që kaloi, Ardian Vehbiu promovoi librin e tij më të fundit me titullin Gjuha e thyer, gjuha që thyen. I butuar nga Shtypia botuese çabej, ky libër është një refleksion për lirinë e fjalës, sikurse mund ta kuptojmë edhe nga titulli i librit, për censurën dhe indoktrinimin në totalitarizëm. Ardiani ka disa vite që punon për cilë këtë libër në duart e lexuesit dhe pyetja themelore që ngrihet aty lidhet me mënyrën se si funksiononte shtrëngimi ligjërimor në totalitarizëm. Për ta bërë më thjesht, një nga arsyet kryesore që kanë shtuar më shumë për të bërë këtë libër e për ta shkruar lidhet me faktin se ai vet ka qenë produkt dhe viktim e atij sistemi dhe që i ka përjetuar rreziqet dhe tundimet e fjalës së lirë. Edhe diskutojmë këtë në kontekstin mos harrojmë që jetojmë në një periudhë, një kohë kur fjalën e lirë e kemi në xhep. E shohim her pas here, gjithmonë, ama bëhet fjalë për një sistem ku jeta bazohet në ato fenomene që ti mendoje, por nuk e thoje asnjëherë atë që realisht mendja jote mendonte dhe zemra jote mendonte. Gjithsesi e kemi në studio në program Ardian Vehbiun, kënaqësi të kemi, mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes, mirë se na erdhe. Faleminderit për ftesën. Le ta nisim me këtë vizitë bukur tënde që vjen bashkë me promovimin e librit tënd më të ri, që ashtu në zhargon në fakt do t'i shkonte shumë edhe titulli Po fole e hongre. Si shkoi promovimi? Ishte ditën e shtunë apo jo? Promovimi shkoi shumë mirë, ishte u bë në vilën e Institutit Çabej, që njëkohësisht është dhe shtëpia botuese Çabej. U mblodhëm një grup njerëzish, ishte në Borbile bëm prezantimin, ishte një takim miq më tepër. I mora ato komentet e para, le të themi? Jo, e folën kështu, kritika nuk më bën akoma, po do vinë edhe ato. Mendoj që është herët. Megjithatë u diskutua për gjëra të mira, gjëra që merrnin spunto nga libri, por që vazhdonin në drejtime që edhe mua më vlejtën, se edhe unë përfitoj shumë nga komentet, diskutimet që bëhen për librin. Absolutisht. Patjetër që po, por pse vendose që sot sillje pikërisht këtë libër që flet për censurën e lirisë së shprehjes në totalitarizëm? Po. Ky është një vazhdim i një përpjekjeje që unë ka shumë kohë që e kam nisur. Për të studiuar gjuhën në totalitarizëm. Kam botuar një libër në 2009 që quhet Shqipja totalitare, i cili, për ta thënë me dy fjalë, është një lloj gramatike e zhargonit politik të kohës. Ndërsa ky është vazhdimi i Shqipjes totalitare, sepse tregon se si ky libër, se si vi në punë ajo gramatik. Domethënë janë dy aspekte të ndryshme të të njëjtit fenomen. Mbasi para librin e parë e kuptova që ishte vetëm fillimi i një përpjekjeje që duhet ta vazhdoja. Dhe hap pas hapi, doli edhe ky libër i dytë. Që vlen shumë në fakt. Mund të ndiqet edhe nga një i tretë, nuk e di, po tani për tani qëndrojmë te ky, edhe diskutojmë pak në kopertinë, siç mund shihet edhe në ekran, është një njerëz që ka një nga ato shkopat e dirigjimit, nëse kuptova mirë, i veshur me frak, edhe në vend të kokës, për ata që më ndjekin nga radio gjithmonë Ardian. Në vend të kokës ka një altoparlant, edhe duket që vëmendja është mbi të sepse ka atë dritën.
Edhe pas të shkryuar hija, na shpjego pak, para kush e ka bërë? E kam bërë unë. E ke bërë ti? Po. Okej. Po, është një vizatim I vjetër I jemi. Unë këto I kam mbledhur dhe I kam nxjerrë online këtë gjitha, janë një hobi kështu si thuash. Më fal se nuk e Brigena çabej e zgjodhi. Okej. E përzgjodhi si ideale. Idealen për këtë. Ja, është pjesa, do të thënë hija që krijohet pas, është formë fantasme, si e ke? Kërcënim. Me atë dua. Kam dashur, që të them që altoparlanti është fjala e komunikimit masiv që I drejtohet gjithmonë masës. Ti nuk mund t'i flasësh një njeriu me altoparlant. Në momentin që shfaqet megafoni, ti ke një masë përpara. Pra vendoset një raport I tillë që një njeri flet ndërsa një masë dëgjon. Që ka qenë tipik për atë kohë. Po është tipik edhe për sot. Tani është mjeti me cilën bëhet propaganda. Po. Sot ka një kundër përgjigje që vjen nëpërmjet rrjeteve sociale. Sepse sot rrjetet sociale ka një farë gomzhime, është një lloj kosheri. Patjetër. Që nuk është se funksionon si kundërvënie ndaj fjalës pushtetit, bën pak. Por ndonjëherë edhe jep një farë efekti kështu ngushëllues dhe ndonjëherë tjetër jep iluzionin e fjalës lirë. Duket njerëzve që ata që ushtrojnë në mjedisin virtual duket sikur po ushtrojnë fjalën e lirë. Prandaj po thoja që mund të ndiqet nga një hetret sepse problematikat e sotme në fakt ja vlen që të shikohen më vete. Edhe pse disa çështje themelore mbeten edhe sot të pazgjidhura të lirisë fjalës. Sa mirë që unë prevathojnë këtë mëngjes sepse po duket edhe në pjesën që po shohim këtë kopertinën Ardian. Po tani ne tham pak në nisje që ne jetojmë në një kohë tjetër. Me problematikën e saj në mënyrë të padiskutuar. Por bëhet fjalë për një periudhë në cilën ti e ke jetuar gjithsesi. Edhe na trego pak ti ke qenë apo ke qenë pjesë e këtij momentit që nuk shpretot atë që thua, cënohet liria e fjalës, njeriu nuk është më njeri në momentin që do të censurohet apo do të kalojë në përsit çdo lloj mendimi dhe atë që ti nxjerr nga goja. Tani u kam qenë diçka si një qytetar mesatar I regjimit, jo I persekutuar si shumë të tjerë. Po edhe ndonjë qefi madh nuk ka qenë. Nuk është se kam qenë internuar ose I burgosur ose me familje të prekur apo jo, nuk kam qenë kështu. As dhe shumë I privilegjuar nuk kam qenë, prandaj them, kam një kampion kështu I mesatar, I qytetarit. Megjithëse kam qenë relativisht I ri në atë kohë. Por natyrisht jam edhe një shembull I mirë, besoj, për të përshkruar se si vepronte koercioni, shtrëngimi I fjalës lirë në kushtet e atëhershme. Sepse po të flasim për lirinë e fjalës, duhet kemi parasysh dy gjëra që ka dy lloje. Dy faqe, është liria negative dhe liria pozitive. Do ta them vetëm me dy fjalë se çfarë janë. Liria negative është kur ti do që të jesh I lirë të thuash çfarë të duash. Kjo është liria negative. Liria pozitive është që ti jesh I lirë të thuash gjëra të caktuara. Për shembull, unë dua të flas për Zotin, bie fjala. Nuk të lën. Nuk të lën. Pa flasim për totalitarizëm. Atë kjo është një pengim I lirisë pozitive dhe unë dua të flas për një gjë të caktuar. Negativi është më abstrakte, nuk të lën. Ndihesh I shtrënguar në përgjithësi. Bile thon për regjime totalitare që lejohen të bëhen vetëm ato gjëra që ligji në mënyrë eksplicite lejon se çfarë të bësh. Gjithçka tjetër është ndaluar. Gjithçka tjetër është ndaluar. Si ndryshonte, më fali, si ndryshonte në bazë të pozicionit që individikisht në totalitarizëm pikërisht edhe liria e fjalës. Po ja, nuk kishte liri në përgjithësi. Asnjë nuk kishte. Bile në një kapitull të librit un kam ka raste të konkrete? Po ka shumë. Të Shqipërisë dhe të tjerë. Kam treguar, jam përpjekur të tregoj gjithnjë se njeriu se di se ç'është realizon. Dhe Enver Hoxha vet ishte I lidhur mbas fjalës, nuk kishte liri. Bile kam argumentuar që veprat më të censuruara, më të rishkruara në botimet shqiptare kanë qenë veprat e Enverit. Se sa herë që rrëzohej binte një njeri nga fiku, do rishkruaj vepra. Për shembull, vrau veten kryeministri Mehmet Shehu, atëherë gjithçka në vepër që ishte për Mehmet Shehun si hero, si shok armësh, si vlla, si kështu, atëherë do hiqet komplet. Domethënë, ku është liria këtu?
Në këtë kuptim ishim të gjithë, nga i pari tek i fundit, nga i burgosuri që punonte në zgafell, atje i zhytur në ujë deri në gryk, tek i pari i vendit, të gjithë ishin një farsoj të pa lirë. Pra, pavarësisht postit, pozicionit, kishte një lloj robërie. Sepse ishte sistemi i tillë që nuk mund të funksiononte pa kontroll total mbi fjalën. Ku je fokusuar, në cilat dokumente, në cilat personazhe, në cilat fakte, na përmend diçka. Okej, nuk është libër historik. Nuk është libër historik. Do ishte pamundur për mua ta bëja, se un kam qenë vetëm për ta shkruar, nuk është se kam pasur ndonjë institut mbrapa që ta ndihmonte apo. Në radhë të parë, libri është introspektiv, në kuptimin që un kam analizuar eksperiencën time. Në radhë të dytë, është një libër që bazohet në letërsi. Domethënë në raportet e letërsisë me fjalën e lirë. Në radhë të tretë bazohet mbi eksperienca totalitare në vende të tjera, veçanërisht në Bashkimin Sovjetik, të cilat janë dy llojshe, të periudhës staliniste, domethënë kur regjimi atje ishte shumë i ngjashëm me tonin, funksiononte në mënyrë shumë të ngjashme. Ne kopjuam ata, kuptohet. Dhe në periudhën më pas, në periudhën krushoviane, kur u lirua pak regjimi dhe trysnia ndaj fjalës, në kuptimin që filloi të shfaqej disidenca. Disidenca në kuptimin teknik të fjalës ose ashtu siç njihet për Bashkimin Sovjetik, është produkt i lirimit të koalicionit. Domethënë njerëzit ndihen pak më të lirë që të flasin në publik. Dhe po ti shikosh disidentët klasik sovjetik, këta takoheshin me gazetarët, parashtronin zgjidhjet e tyre, kritikonin regjimin haptazi. Domethënë një gjë që në Shqipëri nuk ekzistoi ndonjëherë. Se disidentët klasik ishin në Shqipëri. Në Shqipëri tani fjalën disident e kanë lakuar shumë. I kanë dhënë kuptime nga më të ndryshmet, e kanë identifikuar me kundërshtar, po duhet kemi parasysh që regjimi në Shqipëri ishte i tillë që shpesh kundërshtarët i caktonte vetë. Domethënë nuk priste që ta kundërshtonin. I zgjidhte. Kishte lista njerëzish të cilët ishin të dyshimtë dhe në një moment të caktuar kur i interesonte politikës, kur duhej ashpërsuar lufta e klasave, atëherë goditej. Duhej një kokturku. Po, shembulli tipik është ai i ambasadës sovjetike kur u hodh një bombë në vitin 51. U bëgati një vendim për të pushkatuar disa njerëz. Po çfarë ishin? Këta s'kishin asnjë lidhje me atë. Dhe as u përpoq njëri që të vendoste lidhje midis bombës dhe këtyre. Jo, këta ishin thjesht njerëz të deklasuar, njerëz që galista. Njerëz që gjatë luftës kishin pasur forkime, kaq veta para tokës pushkatimit. Mbaroi. Domethënë terrori vepronte në mënyrë iracionale në një kuptim, nuk kishte lidhje me mund të kishte të tjerë që kundërshtonin, por që nuk u kishte ardhur radha akoma. Kështu që në këtë kuptim, mënyra si funksiononte kjo nuk funksiononte siç i njohim në disidentin sot nga komentet që janë bërë për në Bashkimin Sovjetik. Me qartë. Ka qenë tjetër realitet. Ndërkohë Ardian, a mund të themi se vret po aq edhe sot fuqia e fjalës sa çvriste edhe dikur? Bile, një nga gjërat që kam pasur në mendje me librin është që t'i afrohem problemit të fjalës, të lirisë së fjalës sot, që është një problem aktual dhe në thelb është më i rëndësishëm se sa ky i lirisë fjalës në totalitaritet. Problemi është që ne sot nuk i ndjejmë në mënyrë krejtësisht të arsyeshme racionale presionet ndaj fjalës. Sepse ato lidhen me disa tabu dhe tabut zakonisht janë të pavetëdijshme. Kështu që ne duhet të bëjmë një përpjekje për ta parë se ku na pengohet fjala. Nuk është e lehtë, Por mendoj që sot një nga pengesat kryesore të lirisë fjalës është zhurma. Domethënë është bërë forma kryesore e censurës. Në momentin ku ka 1000 burime të fjalës, atëherë njeriu e ka të vështirë që të dalloj, të ndaj shapi nga sheqeri, cila fjalë vlen, cila fjalë nuk vlen. Ajo tërheqja e vëmendjes që diskutohet shpesh. Kakofonia. Tek tabuja vetëm në fund unë doja, meqense e kam hapur tek i bie kapitulli 7, Ardian mos gaboj, tabut janë për të shkelur. Po. E ke quajtur ti, e sjellim vetëm pas pak, por qëndrojmë pak tek këtu. Për të kuptuar më shumë edhe lirinë e fjalës, edhe si e shet ti sot raporti që individi ka me lirinë e fjalës, kur flasim dhe diskutojmë për një sistem në cilin jetojmë që në gjenes pretendohet të ketë lirinë e fjalës, siç edhe në fakt ashtu është, por duhet kemi parasysh që në gjithë botën perëndimore sot
liria e fjalës është e rrezikuar. Nuk kemi më në vitet 80 kur bota ndahej në dy pjesë, bota e lirë dhe bota nuk. Atëherë kishte liri më të madhe në Perëndim. Sot nuk ekziston. Ka një lloj Për shembull në Amerikë, ku jetoj unë, fjala e lirë ka probleme të jashtëzakonshme, ka trysni të madhe nga ajo që quhet politikishtja korekte. Domethënë korrektesa politike. Janë probleme që ne në Shqipëri nuk po i përjetojmë. Por atje janë shumë të forta, ka debate të mëdha, kulturore, gjëra të tjera, por gjithmonë lidhen me lirinë e fjalës. Ndërsa këtu në Shqipëri besoj ky problem nuk është shfaqur akoma, por këtu ekziston një kërcënim i rilis përveç kakofonisë që përmenda, është edhe ndarja e fjalës nga përgjegjësia e atij që flet. Domethënë njerëzit nuk mbajnë më përgjegjësi për fjalën që thonë. Dhe kjo lidhet tërthorazi dhe me mungesën e arkivit. Arkivin e them në kuptimin abstrakt, domethënë nuk ka më memorie të fjalës. Për shembull, dikur gjeje gazetën Zëri i Popullit, të themi, që nga fillimi deri ditën aktuale ishte në bibliotekë, shkoja dhe e merrje. Ajo ishte pak e censuruar e kështu, po prap gazetën e gjeje. Ndërsa sot interneti që pritej që depozitoj diçka, në fakt fshihen shumë shpejt gjërat. Domethënë asnjë nga mediat kryesore nuk ka arkiv të ruajtur. Për shembull, ka fajin për këtë? Ka fajin koha apo? Jo, i bëjnë qëllimisht, po, i heqin qëllimisht sepse krijohen përndryshe shumë probleme me ta zëm çka thën filan politikan në 96-ën. Bëhet nami sikur të dalin dokumentet. Atëherë, po të shkosh tek mediat kryesore, shko të kërkosh për shembull çka thën gazetën Rinja Demokratike në vitin 91. E gjen dot gjithundi në online, nuk e gjen dot, nuk është më. Po them edhe një gazetë tjetër, Gazeta Shekulli, unë e di sepse kam botuar atje rregullisht si editorialist i jashtëm, gati 3 herë në muaj për praktikisht 10 vjet rresht. Domethënë janë gati me qindra shkrimet mia që kanë dalë atje. Asnjë nuk ekziston sot. Nuk ka më. Po të shkosh në arkivin e Shekullit. Të vjen keq për këtë? Më vjen sepse nuk e prisja që të ndodhte. Unë shpresoja, si shumë të tjerë, që interneti më në fund do na krijonte mundësinë e një arkive online, po. Arkivi të madh, të lehtë për të përdorur, të lehtë për të kërkuar, ndryshe nga ato bibliotekat gjithë pluhur që dikur shkonim edhe me zurgjendje diçka. Unë kam qelluar për shembull në Itali, kur kam qenë, kam punuar me gazeta italiane që kanë qenë tazon nga 64 faqe çdo ditë. Po më duhej atëherë të kërkoja diçka dhe shkoja në bibliotekë dhe mi sillnin ato gazetat gati për t'i ngritur me vinç dhe prap punoja me ato ishin aty. Ndërsa sot në Itali i jeni online nëpër arkiva, po këtu nuk i jeni më. Domethënë, kjo lidhet me atë që nuk ka më shtresëzim të fjalës. Nuk ka memorie, nuk ka atë që në lingvistikë quhen diakronie, domethënë perspektiva kohore e të folurit. Ndërkohë, Ledi Shamku ka qenë e para që ka lexuar dorëshkrimin që ti i ke dhënë, sikurse ka ndodhur në fakt edhe me butime të tjera të tua. Cilat kanë qenë kritikat e saj si gjuhëtare? Dhe le të themi që është një ndër më të mirat që kemi. Më të mirat dhe më treptat. Ledi njëkohësisht është edhe drejtuese e kolanës, e kësipere. Kjo është një kolan që e ka botime Çabej dhe që po ta shikoni dhe listën e titujve, duhet të jetë diku aty, nuk duket se në fund fare. Po ta shikosh aty, un kam botuar disa libra të mia me ta, por po ta shikosh aty bën botime të një kalibri të lartë, po I heqim ato të mia. Aty e kem Çabej, për shembull ka Norbert Jokli, ka figura të tjera të mëdha të albanologjisë, domethënë është një kolan që ka shtuar shumë gjuhësisë dhe shkencave shoqërore në Shqipëri. Kështu që gjithmonë kam bashkëpunuar me Ledin në këtë aspekt, jo vetëm për librat e mi, por edhe në përgjithësi për kolanën, sepse më ka pëlqyer gjithmonë që të ekzistonte kjo. Është një gjë e mirë për mua që të jetë kjo kolanë. Shumë dakord, po një pyetje të fundit përpara se të shkojmë tek Isli që është bërë gati për të lexuar. Kush duhet ta lexojë këtë libër? Po këtë libër duhet ta lexojnë në radhë parë studentët, sepse për fat keq ka një dezinformim jo të qëllimshëm, besoj, po të madh për mënyrën si funksiononte regjimi totalitar. Dhe më thonë, nuk e kam konstatuar vetë, që ka një brez të ri
ai i lindur dhe i rritur në vitet 90 që e marrin pak si me shaka atë kohë. Vërtet. Xhaxhi jam verë kështu. Për ndjekur. Po pra si një gjë kështu pak si melodrame, si kështu, domethënë nuk e kuptojnë. Nuk e kuptojnë se çfarë ndodh atëherë. Sidomos nuk e kuptojnë që kjo situatë sot është në masë shumë të madhe produkti të atëherë. Megjithatë nuk është faji i tyre. Maksimumi i faji i tyre mund të ishte mungesa e dëshirës për të mësuar dhe për të ditur. Është fajon dhe libri është një kontribut, sado modest, sado ansor, po kështu duhet ta bëjmë. Gjithsekush duhet të shtojë diçka. Ky nuk është akuzë ky libër, sepse këtu është problemi. Ne si kulturë kemi shumë qejf të akuzojmë. Ne bëjmë gjyqje gjatë gjithë kohës. Është vërtet. Edhe në internet po të shikosh, gjithandaj bëhen gjyqje. Drejtorisht ti, jo po ai, dakor. Mund ka vend dëshira për të ndërtuar mungon, është gjithmonë. Dhe pse? Sepse nuk u bën gjyqjet që duheshin bërë. Domethënë, nuk u bë ajo që ndodhi në vende të tjera, një proces civil ndaj krimeve totalitarizmit. Të identifikoheshin kriminalët jo në mënyrë penale, sepse ajo krijon probleme të tjera, por të identifikoheshin, të bëhej një për vetdijen publike. Ilustracion që quhet, ai duhet bërë. Meqense nuk është bërë, vazhdon të bëhet gjyqi nga të gjitha anët. Prandaj unë doja që ta lexonte Brezeri për të kuptuar kulturën. Për të kuptuar jo vetëm se si funksiononte atëherë, por për të kuptuar se si funksionon sot. Është vërtet. Tani më së shumti sot. Po. Tek libri yt unë faqen 167 e kam bërë grop, sepse e mbajta këtu gjatë gjithë kohës, sepse sigurisht që libri vlen për të lexuar për çdo faqe e tij, por dalimi tek tabut janë për të shkelur, është kapitulli numër 7, edhe ju sjell vetëm një fragment. Me që çfarë mund dhe çfarë nuk mund të thuaj në publik disiplinohej nga pushteti me mënyra politike, ideologjike, sociale dhe deri edhe policore, atëherë çdo folës në moshë pjekurie dhe i saktëmendërisht e kishte qartë se çfarë rrezikonte po ta linte gojën të lirë. Megjithatë, ky lloj shtrëngimi nga jashtë nga brenda nuk mjaftonte për të regjimentuar bisedat gjysmë private dhe aq më pak ato private. Efekti i tij më të shumtën e herëve ishte që ta amplifikonte vetdijen e transgresionit duke e zhveshur nga banaliteti. Për ta thënë ndryshe, vetdia se për një fjalë kundra mund të përndiqeshe politikisht, madje të përfundojë edhe në burg, i jepte kësaj fjale kundra një fisnikëri që përndryshe nuk do ta kishte, sepse ai që rrezikonte ishte më trim se tjerët, gjithmonë kur nuk ishte provokator. Fjalë dhe aktet shprehjes që sot menjëherë do të shpërfilleshin si banale, fitonin kuptime të reja, të fuqishme, duke u bashklidhur me një reagim të mundshëm nga ana e autoritetit, madje edhe kur autoriteti nuk ishte vetvetiu i pranishëm. Ndalimi e bënte banalitetin shik, duke i dhënë kuptim, dhe ky kuptim i kalonte pastaj edhe subjektit që e përftonte, Për të lezuar gjithë se nuk mund të ndalem më gjatë, megjithatë që prej të shtunës kur bë promovimi, në treg ju gjeni librin më të ri nga Ardian Vehbiu, Gjuha e thyer, gjuha që thyen shënime për lirinë dhe vargojnë e fjalës publike në Shqipërinë totalitare, nga shtëpi botuese Çabej në gjitha pikat e Shqipërisë. Faleminderit shumë që ishit me ne dhe meqense jemi pikërisht tek libri, kemi një dhuratë shumë të mirë për ju. Është një dhuratë që vjen pikërisht nga pazari i librit organizuar në Teg në bashkëpunim me bukinist.al. Shumë interesant ky pazar i librit, me thënë të drejtën, edhe unë pata mundësinë që ta vizitoja edhe vetë, kishte pafund zgjedhje, kishte libra me autor shqiptar, ndërkombëtar, bestseller, libra biznesi, motivimi, romane klasik, libra kuzhine, edhe shumë i rëndësishëm sektori i literaturës për fëmijë që kishte një hapësirë krejtësisht të veçantë. Përveç larmishmërisë, si dhe rrallëherë ka dhe ulje deri në 60%, shumë e rrallë. Kjo edhe duhet patjetër kapur si mundësi. Nxitoni ta vizitoni sepse pazari i shkollës do të jetë vetëm për pak ditë në Teg. Prandaj edhe ne sot kemi një dhuratë. Te japi sot dhuratën? Po, e dua. Nuk i them kur dhuratën e gjë. Ta dish çfarë kam zgjedhur ja. Do ta zbulosh. Ta gris tani. Ja. Ardian, shumë faleminderit që ishe në studio, kënaqësi se doni me ty, edhe për të njohur më shumë, edhe për të njohur librin tënd më të ri. Vetëm pas pak në program miq vjen këngëtarja Barbana Dini për të na treguar më shumë rreth një projekti i cili është shumë i rëndësishëm për të. Zbulojmë vetëm pas pak në program. Jemi rikthyer në këtë pjesë të programit miq. Kjo këngë që sapo ndoqëm dhe klipi titullohet Ku je? Barbana Dini sapo ka publikuar projektin dhe këngën e saj më të fundit, që duhet thënë është edhe kënga më e rëndësishme në jetën e saj. Titullohet Ku je
dhe vjen si një premtim që ajo i bëri vllajt të saj Ergit, i cili u nda nga jeta disa vite më parë. Në këtë klip që është emocionues për të, duhet thënë, për të fundit shfaqen duke kënduar bashk në këtë projekt muzikor. Kënga është publikuar në datën 15 tetor, datë në fakt kur Ergi festonte ditëlindjen do të ishte 25 vjeç. Muzika është realizuar po nga Ergi, teksti nga ai dhe Pandi Laço dhe kishte, le të themi, për të qenë sakt, rreth 4 vjet që ishte gati për tu publikuar. Në fakt, edhe pse është e dhimbshme, kënga është një nga kujtimet më të bukura për familjen e Barbanës. Është ky projekti i cili është i freskët, sapo është publikuar në datën 15 tetor, që i bie vetëm pak ditë më parë. Megjithatë, edhe projekte tjera artistike rrugës për këngëtaren Barbana Dini, e cila sot këtë mëngjes është në studio me ne. Mirëmëngjes Barbana, mirë se vjen në program. Mirëmëngjes Barbana. Kënaqësi të të kemi. Gjithashtu edhe për mua. Ishte kënaqësi në fakt teksa dëgjuam edhe këngën bashkë me një klip shumë bukur që e shoqëron, edhe duhet thënë, po, cili ishte momenti që i the vetes, po, unë duhet ta çoj përpara ëndrrën e Ergit? Faktikisht gjatë këtyre viteve ishte diçka që më mundonte dhe që ndjeja që duhet ta bëja, edhe pse nuk po gjeja forcën, të them drejtën, as të shkoja në studio dhe të hidhja pjesën e vokalit tim, por e bëra duke njohur veten, bëra një premtim publik në një nga intervistat e mia, sepse e di që vetëm kështu, duke qenë se jam person që më pëlqen që kur jep një premtim për diçka, e mbaj patjetër fjalën. Vetëm kështu mund ta veja veten para asaj përgjegjësisë dhe para asaj idesë që ta bëj diçka patjetër. Çfarë ndryshua në këngë? Është ndryshuar diçka në stil, në muzikë, në tekst? Jo, apo është ashtu siç ishte para 4 vitesh? Pjesa e Ergit normalisht është me vokal dhe nuk është ndryshuar asgjë. Thjesht pjesa ime është përshtatur fjalët e Pandi Laços, cilin e përshëndes dhe e falenderoj shumë mjeshtri, që të sillej dhe të merrte formë si vjen kjo këngë sot, në këtë moment të jetës time. Ky ishte synimi. Po përgjithsisht, sidomos mes artistësh miq, po mbi gjitha artist vlla e motor, diskutohen gjithmonë projektet, kështu që edhe ti në aspektin profesional dhe artistik të Ergit ishe shumë në brendësi dhe di shumë mirë se si pëlqejnë ati këngët, sigurisht, edhe projektet e tij, kështu që përveç se vokali që sigurisht është ai i hedhur rreth 4 vjet më parë, po edhe stili, përpos përshtatjes që vjen sot, edhe stili ka mbetur ai që ti e di që Ergi ashtu do donte. Sigurisht, kënga është stili i Ergit, më shumë se sa, le të themi, imi. Normalisht ka qenë njeriu më i dashur, njeriu më i afërt i imi dhe njihja shumë mirë psikologjinë e tij, dëshirat e tij, mënyrën se si i donte gjërat, dhe gjithmonë kam pasur këtë gjë në mendje në momentin e realizimit të çdo komponenti të kësaj kënge. Tani që sigurisht për publikun është shfaqur video për të parë nga 15 tetor, por ti, kështu personalisht, edhe për shkak të merakut, ndoshta edhe për shkak të mallit, po edhe për shkak të, le të themi, një lloj shqetësimi artistik, sa herë ke parë videoklipin deri më tani? Me thënë, ke arritur ti numërosh dot apo ke humbur numërimin? Gjatë periudhës që kam punuar për këtë projekt, kam qenë shumë keq, le të themi, nga ana emocionale dhe shpirtërore. E kam parë normalisht se jam edhe detajiste si natyrë. Tani kur e shoh sot, që puna ka mbaruar. Që puna ka mbaruar, nuk më besohet që unë e kam sjell këtë projekt. Dhe mendoj me veten si ka mundësi që unë arrita dhe e bëra gjithë këtë. Sepse ka qenë shumë e vështirë për mua. Ka qenë diçka që e kam menduar për gjithë këto 3 vite, por nuk e gjeja pikërisht atë guxim që të merresha deri në detaje. E bënte edhe më të vështirë fakti që duhet të risillnit imazhin e Ergit, që duhet të punojë gjatë gjithë kohës edhe me imazhin e tij. Sigurisht, do sillej, duhet të bëj shumë mirë shkrirja, duke qenë se gjërat e tij janë të limituara. Ishte shumë e vështirë në të gjitha aspektet, edhe në realizimin e klipit. Falenderoj shumë Biles Max Production për këtë realizim fantastik që ka bërë. Dhe domethënë do të shkriheshin gjitha gjërat me ato materialet që kishim, si në këngë, si në klip, si në të gjithë komponentët. Nuk ishte thjesht diçka që po krijohej në moment dhe vjen natyrshëm. E kuptojmë. Gjithsesi, për pjesën e xhirimit, pamjeve ku ti ke qëndruar dhe ke interpretuar në klip, pse e keni xhiruar në Gjirokastër, në Antigone?
Pse pikërisht aty? Thjesht ideja ime doja, domethënë që të ishte një, diskutuam bashkë me Blendi Kalivacin e Max Production, që të sillte një ndjesi pozitive, nuk doja diçka të zymt apo me të sillte një ide të dhimbshme. Më të dhimbshme se ç'duhet, se që është e dhimbshme. Sigurisht që është, e ka gjithë kënga dhe gjithë interpretimi e çdo gjë në të klip, por doja që të jepte një atmosferë pak pozitive, le të themi, një ndjesi pozitive, qetësie. Cili nga familjarët u emocionua më shumë teksa e pa klipin? Cilat që janë komentet e tyre? Sigurisht që jemi emocionu pafund gjithë. Unë e kam para normalisht montazhin sapo kishte mbaruar dhe normalisht jam prekur jashtëzakonisht shumë, edhe anëtarët e tjerë të familjes sigurisht. I pëlqeu videoklipi? Sigurisht. Okej. Ndërkohë, ne tham që është shumë e kollajt në një marrëdhënie vllazërore, vlla e motor, dhe sidomos kur muzika është në mes, shumë bëhet tjetër marrëdhënie. Dhe ka qenë gjithmonë mes teje dhe Ergit një marrëdhënie përtej tipikes vlla e motor, pra aq kohë sa arti që ndronte brenda. Me kë ishte i lidhur më shumë Ergi përveç teje, se motra ndonjëherë duhet për atë edhe fjalën e fortë mes sigurisht. Vllai dhe motrës nuk ka qime në gjuhë, le të themi. Me kë ka qenë tjetër i lidhur më shumë për të marrë më shumë këshilla artistike? Ergi ishte i lidhur përveç meje, ne kemi edhe një motër më të madhe, Arlindën, e cila mban një profil tullët, pasi ka tjetër profesion. Gjithashtu me babin kishte një lidhje shumë të mirë, sepse ka një formim edhe muzikor, pasi ka mbaruar edhe babi Lexohen. Kështu që i diskutonim, kemi pas gjithmonë këtë idenë dhe jemi rritur me këtë frymën që t'i diskutojmë gjërat edhe në familje, duke qenë se edhe prindë tonë janë persona që marrin vesh dhe ka një formim muzikor. Ka një mesazh që do mundje t'ja jepë të gjithë atyre që po kalojnë, kanë kaluar të njëjtën sprovë dhe deri diku mund edhe ta shohin të vështirë vazhdimin e jetës. Sigurisht ka njerëz pafund që më shkruajnë dhe që po kalojnë të njëjtën situatë me mua, më thonë që dhe i motivoj dhe më duket diçka që nuk më duket diçka e vogël, që unë jetoj jetën time dhe motivoj të tjerët. Thjesht normalisht e di dhe kuptoj vështirësinë që po kalojnë, sepse në njëjtën situatë jam edhe unë. Por çdo njeri duhet mundohet të bëj gjëra për të sjellë njerëzit e tyre që i mungojnë sa më afër. Varet nga mënyrat që zgjedh për të vazhduar përpara. Dhe unë për shembull kam zgjedhur këtë lloj mënyra që mua më jep një qetësi, dhe që të lidhej gjithmonë me muzikën. Më jep një qetësi shpirtërore sadopak. Nuk është se ka shumë vend për fjalë në raste të tilla. Edhe mjaftueshëm bukur. Por bashkohem me dhimbjen e gjithëve normalisht, sepse i kuptoj shumë mirë vështirësinë. Në mënyrë më absolute. Tani karriera jote vazhdon, edhe dita ditës njeriu e gjen forcën tek ajo çfarë e frymëzon, dhe sigurisht që muzika, sikurse ndodh për gjithë familjen tuaj, meqense të gjithë sadopak në mënyrën e tjetër merren me muzikë, ti vazhdon me karrierën tënde. Çfarë projektesh ka Barbana rrugës? Atëherë unë vazhdoj normalisht me karrierën, me koncertet, do jem e pranishme për festa, në koncertet që tashmë janë përnotuar. Gjithashtu do vinë edhe materiale të reja, këngë të reja. Ndonjë kompeticion, meqense po afrohemi fundit vitit e për momentin këtë vit nuk besoj të jem pjesëmarrëse në asnjë nga kompeticionet, do jenë këngë që do vinë me klipe. Përveç muzikës, a ka Barbana pasione të tjera? Si është dita jote përgjithsisht? Në përgjithësi muzika është ajo që më motivon më shumë, le të themi, aq më tepër në këtë moment që jam. Pasionet të tjera më pëlqen të lexoj, më pëlqen të shkoj në vend palestër, të janë për momentin ato që më mbushin ditën time. Dhe mbushin një pjesë mirë të madhe ditës, se do lexosh, do shkosh palestër, do këndosh, do ruash zërin, kështu që regjimi është aty. Gjithashtu mendohet dhe punohet edhe për projektet që vinë vazhdim, domethënë. Absolutisht. Unë të bëj mend Barbana që tek festivalet e Shkodrës për fëmijë dikur,
edhe njeriu kupton ndonjëherë sa shumë vite kanë kaluar, po gjithsesi kujtimet janë. I kthesh ndonjëherë këtyre xhirimeve të vjetra, dikur kanë qenë këto videokasetat që ndoshta kush ka qenë i zgjuar dhe i shkathët i ka hedhur në DVD. Po me ju çfarë ndodh me arkivën tuaj? Arkiva jon edhe imja dhe Ergit janë shumë të pasura sepse ne kemi filluar të dy me festivalet mbarkombëtare për fëmijë. Është emocion, e kujtoj gjithmonë me nostalgji edhe i rikthehem, nuk është se si rikthehem, se jam edhe person nostalgjik, sepse realisht kam pasur një fëmijëri shumë të bukur, shumë të mbushur me aktivitet dhe është diçka shumë e bukur, domethënë kur kam kohë dhe e kujtoj atë pjesë, kam shumë nostalgji. Tek njerëzit nostalgjik, pjesa e të kthyerit pas është shumë e rëndësishme, është si një lloj terapie, që duket ndonjëherë e dhimbshme, ngarkuar emocionalisht, por që shërben edhe për të shkarkuar, gjithmonë emocionalisht. Sigurisht. Aktualisht kush është më kritiku në familjen tënde? Më kritiku është babi. Jo, më shkojnë ndërmend, po thash më mirë ta lë kështu ta hapur pyetjen. Babi është më kritiku në kuptimin e mirë të fjalës. Është ai person që i do gjërat në detaje, të kuruara, i shef me një sy shumë dhe e bën shumë mirë, sepse na ka rritur edhe ne me këtë frymën dhe me këtë idenë që për të qenë gjithmonë kujdesshëm. Barbana, ishte një kënaqësi që ne të kishim këtë mëngjes në Wake Up, edhe për mua. Edhe ndave me ne shumë çka me shumë emocion që lidhet pikërisht me këtë këngë të re të ndën të dalë tashmë në bashkëpunim me Ergin, vëllain tënd. Ditë mbar, po të lëm s'besoj të lexosh tani, po në palestrën e ke rrugës. Për gjatë ditës. Gjithmira suksese. Faleminderit shumë. Suksese Barbana, ndërkohë që miq të dashur, ne nisëm ditën sot mbar, ju urojmë të gjithëve një javë sa më të mbar, duke ardhur këtu në fund edhe për sot emisionit të Wake Up për të takuar si gjithmonë nesër me mua dhe me Islin. Kalofshi mirë, mos harroni, ju duam shumë.